Mirdita, mirë se vini në Shqipëria Live. Ato janë pamjet e protestës së ditës së djeshme. Mosbindja civile e paralajmëruar nga Partia Demokratike, 10 është numri efektivëve të plagosur, por po ashtu ka pasur të lënduar edhe në radhët e protestuesve. Se çfarë ndodhi ditën e djeshme? A u arrit apo jo mosbindja civile? Cila do të jetë kërkesa, do të vijojë të jetë kërkesa kryesore e opozitës, qeveria teknike me jo Edi Ramën kryeministër në zgjedhjet e ardhshme? Nëse realisht e kanë vendosur në vështirësi majorancën, qeverinë e këtij vendi për të pranuar kërkesat e tyre, ne do flasim në minutat në vim. Por siç u thash më herët, përveç efektivëve të policisë, ka pasur të plagosur edhe nga radhët e protestuesve, diçka për të cilën vetë Berisha foli dhe tha se do të shkojnë deri në fund për të kuptuar se cilët ishin përgjegjësit që një prej protestuesve pësoi lëndime dhe djegje. Unë jam në studio me deputeten e Partisë së Lirisë, zonjën Erisa Xhixho, faleminderit shumë. Kënaqësi. Erisa, Etjen Xhafaj, deputet në Partinë Socialiste, faleminderit Etjen. Kënaqësi. Alfred Lela gjithashtu është në një lidhje direkte. Lela, shumë faleminderit për kohën sot. Mirëdita. Mirëdita. Dhe kam pikërisht protestuesin Kujtim Emiri, qytetari që ka pësuar disa djegje ditën e djeshme. Zoti Emiri, fillimisht të shkuara dhe më thoni si është gjendja juaj shëndetësore sot. Faleminderit. Unë nuk po i shikoj direkt tashmë, megjithatë për unë s'ka problem. Sot gjendja shëndetësore, dje në mbrëmë konstatuan një djegje të gradës 2B. Sot thanë ato në shumë vene e shopim edhe të gradës 3. Se çfarë ajo bën nuk e di, po të paktën për një informacion. E kuptoj. Pra është avancu. Ku ju ndodhi incidenti? Në qofë se të ta marim mua aty zakonisht, ku ndërtohet podiumi për ditët e enjteve ose të vëqipën në lidhje që bën aleanca për teatrin e mbështetur nga opozita në përgjithësi, veçanërisht ka Partia Demokratike, mu ka i venë, unë isha rrëth 7-8 metra largë. Atyve, di ku shodhi me sa kuptova një nga ato molotov që ka nërë në këtë gjuhën që i njofin gjithë, a ju përplas diku një dek, edhe ra për para këmve të atyve që ishën rështuar të policisë. Njëri nga ato, ato mendoj, profesionalisht të alarmu, a me qëllim, së nda vejkur të epitet, nuk u larguan që të lenin së fortet aty, po i ra me shqit, edhe ma hudhi direkt të këmë të mija, që nëse këmë shpërdheu, që unë isha 7-8 metra largë. E kuptoj. Pra, se ne përshojmë edhe fotot e momentit kër ka ndodhur incidenti, ju thoni që një nga protestuesit ka hedhur lëndën plasëse, ajo është përplasur nga Pema dhe ka shkuar drejt efektivëve të policisë, dhe njëri prej efektivëve në grumbullin ku kanë qënë, e ka hedhur atë në drejtimin tuaj. Po, në pararoj ishte fare, që nga kamera do të shikot kush ka qenë e si ka qenë. Ishte në rjeshtë të parë. Ju ka kontaktuar ndo një prej eksponentëve të Partisë Demokratike? Jo, unë kam komuniku gjithë ditën, edhe më kanë thënë që shëmbron, që jemi të gatshëm të vim në i nevoj në i gjënë a thuaj, kam në i pretendim për ata. Sa për djeni, unë nuk jam aspatar antari Partisë Demokratike, nuk e them që është në i titull, se me qenë antarë është një privilegj për çdo njëri që merë pjesë një forës politike kur është demokratikë. Po një kësishë s'ka mas vajzën, me gjithë se ka qenë përfshirë shumë në lancën për teatri, edhe e nga natyrë nuk është përfshirë ose e mëruar në këte. Po këshu dhe gruan, por ama e kam tjetë nevojshme, si protestu, se kam kuptuar me atë që ndodhi këtë teatri, vajzë e ishte mbrë, kur i rafat droma me u shembur. Pra, këto njës nuk njofin asë normë, asë një gjithë shka për të rritë atë me zellin e vetë. Unë nuk e kam të fashë se jam partijak ose kam qenë janë tërsuar. Po sot, me thonë të drejtën, unë jam një aktivist që shkoj edhe ke rrugica që ka marë emrin e shpresës, edhe që lëviz për çdo miting, edhe talancës për teatrin, shkoj me kënaqësi më bon, dhe jo vetëm unë, po edhe familja, vajzat, mi fjallë dhe gruaj, bashkëshofja. Jo, e kuptoj qartë. Sepse ka armi, me nëjë që sinqerisht. Zoti Emiri, duat ju pyes, ju kishit ndo një ide se qëfar të ndoste të protesta, pra kishte një planifikim, apo ishit thjesht spontan? Një gjë, për të qenë i sinqerë, gjithmonë në një protest, kur një qeveri kam bëllë plotësish vesët,
veshët, edhe mendon ta pasoj nga i tjetër në i tjetër se ju nuk bëni numrat, a nuk bëni ato. Në proteste kur t'jen dhe 50 vetë, edhe ajo duhet respektuar. Kështu që unë mendoj, edhe ato egzagjerime ose avancime kishte njerëz nga më të përsekutuarit, që janë nga historia, nga të gjëra tjera që janë sot në armatën e Partisë Demokratike, qoftë edhe qytetarët, dhe profesorët, studentë. Shkur të sabi ka i kohë etikimi që i në qeveri që nuk një gjënë, noshta janë ekstreme këto forma, po ajo vetë do të ullet e të pranojnë, se ne jemi qytetarë dhe që të gjithë e dim, se qëfar nëzë me zgjedhe dhe me votime. Jemi që të e dim, ku do? Tani, do t'jemi të sinqerë, duhet një qeveri thelësisht teknike, si që përmë fi një panë, më që ndonin e verirë. Ku do, se mu të kemë dhe formule tjera. Dekor, vetëm duhet ju bëjnë një dypyretje për gjëndjen tuaj shëndetësore, për para se të ndalemi konkretisht e protestës, ndoshta do flasë edhe me deputet lidur me protestën edhe me qëllimet e saj. Qfar kurimi do ndishtni në vim, do vioni të kuroheni këtu? Ju jeni në spital tani që flasim, apo jo? Një gjë, po në spital. Edhe djegja ka shku në shumë vende, po të përgjësish, si shumë thamë doktorën, më mu mendot e dybë, pra, sot ka shku, si që më thanë, ke treshin në shumë vënde që më thanë një specialist që më mjekoj. Tani, se si avancaj, se këtë gjithë mund qdo problematike këtyve që lidhët me këto, avancaj dhe më mrapa. Tani, si të më vi, qoftë me mundësit e mija, qoftë miqve, qoftë, a e këpto, unë do të mundomim, qoftë se nuk e di, a fërsisht, sa marim fërsi për këto, në mënyrë që i ndoshta të pastrohet ose të arrijet një maksimalim. Sot jetë mundur për... Zoti Emiri, ju uroj shërim sa më të shpejt edhe ju përshëndes. Faleminderit, përshëndet edhe ju. Zoja Xhixho, u arrit deri diku qëllimi i protestës? Së pari bashkohem me ju me zotin Emir për t'i uruar një shërim të shpejt edhe pa dyshim që jam e keq ardhur për gjendjen në cilën ai ndodhet edhe ngjarja që ndodhi. Mendoj që duhet kuptojmë pse protesta apo pse opozita është në këtë gjendje. A e dëshiron opozita një protest apo një agravim apo revolt, nëse do ta quash tillë? Nëse marrim shkaqet e kësaj situate në cilën ndodhet opozita, po ju them që çdo hapësirë opozitës i është bllokuar. Sot ke një parlament jo funksional, cili nuk ushtron kontrollin parlamentar, të cilin do duhet ta ushtrojë. Me vendimin e fundit të zonjës Gjaçka, ku është rrëzuar një vendimi gjykatës kushtetuese, që është një puç kushtetues. Pra ka rënë komplet shteti ligjor, demokracia, kontrolli, balanca e pushteteve, çdo gjë që ne mund të artikulojmë për një shtet normal demokratik, dhe paralisht me këtë ngjarje dhe me keqeverisje, rënimi ekonomik, që vetë qytetarët e vuajnë kurriz gjithë pasojat e padrejtive që ju shkaktohen, ke një dënim politik të një deputetit Partisë Demokratike, si që është rasti i Zotit Saljani, i pa një dënim pa liqë, pra kallëzimi rrem publik është jo një vepër penale, e parashikuar në kodin penal, dhe nga ana tjetër, jo vetëm që ka një disproporcion, sepse vetë prokuroria ka kërkuar në fillim dënim apo shërbim prove për 3 vjetë, ndërkohë që gjykata e shkallës pare ka dënuar me burgë, dhe nuk po flasim për një deputet që dënohet për vjedhje, për korrupsion e tjerë me radhë. Arsye që ju quan të protestoni, po se protesta e rriti qëllimin apo jo? Protesta është në vazhdim e protestave dhe të qëndresës që do ketë opozita. Pra do vazhdoj... Po pa tjetër. Nuk është lënë asnjë hapësir tjetër opozitës, asë qytetarëve. Në momentin që ti nuk dëgjohesh, në momentin që ti në përkëmbësh, në momentin që ti nuk merë parasysh asgjë nga gjithë problematikat e qytetarëve, por edhe të opozitës, normal që protesta është një mjet demokratik, që do duhet të konsolidohet në Shqipëri dhe nuk ka asgjë anormale këtu. Njerëzit protestojnë dhe shprehin revoltën e tyre, paknajsinë e tyre për çdo gjë që ndodh në këtë vënd, dhe nuk po flasim për një qeverisje normal, po flasim për një regjim, dhe këtu kemi përbal një regjim që kontrolon po thuaj se çdo gjë në këtë vënd, dhe pa dyshim që protesta do të vazhdojnë deri në plotësimin e kërkesës opozitës. Dhe kush është kërkesa opozitës? Zhvillimi i zgjedhjeve të lira dhe ndershme, pasi një qeverie teknike,
moment që ti nuk e besim midis parë, moment që nuk ke pasur një reformë thelbësisht zgjedhore, sepse nuk pati reformë zgjedhore, nuk pati adresim të rekomandimeve të OSB Odirit, që në vazhdim, edhe në 2021, edhe në 2023, ty të ka thënë që ke probleme me shitblerjen e votave, ke probleme teknike. Nuk ka qenë qeveri teknike, ajo, sepse ka qenë ende kryeministri Rama, që drejtonte atë qeveri. Po flasim për një qeveri teknike në modelin e Maqedonisë Veriut, pra që kushdo që është në pushtet, sot kjo majorancë, nesër një majorancë tjetër, të instalohet si një mundësi dhe si një parakusht për zgjedhjet lira dhe të ndershme. Dhe në moment që kemi një qeveri teknike, e cila nuk abuzon me fondet publike, e cila nuk përdor drejtorët, financat publike në funksion të zgjedhjeve elektorale, ne në procese zgjedhore do të marim dhe do të përbalemi me këtë qeveri. Nuk diskutohet pjesëmarja në zgjedhje të opozitës. Nuk do të ketë më as bojkote, as mos marje pjesë në zgjedhjeve, si në të kaluarën që janë marë vendime që kemi rëndë gjithë dakord që kanë qënë të gabuara. Problemi është, do ndajemi njëre për gjithmonë dhe do ketë ky vënd, si që bënë Kosova, si që bënë Maqedonia, Malizi, zgjedhjet lira dhe ndershme, të gjithë pranuara. Dhe një nga mekanizmat që ne kemi propozuar është qeveria teknike që në 6 muaj merë drejtimin dhe merë vetëm me administrimin e qeveris dhe nuk merë pjesë asë në përdorimin e financave publike, asë në presionet dhe gjithë tjetër. Të cilin e përshëndes po ashtu, Kikia, faleminderit për kohën. Pas do një zgjidhje po i marr një opinion, Etjeni, më pas po vitek Lela dhe Kikia lidhur me protestën, sa arritën qëllimin dje. Etjen, natyrshëm më lind pyetja, duke qenë se kërkesa kryesore e tyre është qeveria teknike, çfarë të vjen në mendje dhe sa e sheh si opsion qeveria aktuale në gjykimin tënd, qeverinë teknike? Ka së pari unë do ta filloj duke uruar shërim të shpejtë sotit e mirë dhe vajzës ti që gjithashtu është lënduar pavarësisht se më pak dhe gjithashtu edhe 10 efektive të policisë, cilët janë plagosur në krye të detyrës dje duke bërë një punë që unë do të thoshta ishte një ushtrim i jashtëzakonshëm vetë përmbajtje nga gjithë forcat e rendit, sepse ne kemi parë që në këtë vend protestat kanë marrë shpesh herë drejtime të çuditshme, por këto 11 vitet e fundit nuk kemi parë në asnjë rast që të kthehet në dhun e policisë apo e strukturave tjera të shtetit ndaj protestuesve. Prandaj është lejuar çdo hapësirë për të ushtruar atë që është një drejt kushtetuese e çdo populli dhe çdo demokracie. Thënë kjo, besoj që protesta e djeshme ishte ashtu si që panë të gjithë qytetarët, dhe kjo tregohet që nga prezenca tek pamje që pamë gjithandej në përmedia, një protest e organizuar me një qëllim shumë të, le themi, shumë specifik. Nuk është asera e parë, dhe një nga problemet kryesore që ka opozita në këtë qasje, është edhe fakti që haron qëllimisht shpeshherë historinë e saj. Sepse ne kemi pasur protesta dhe të dhunshme, dhe vazhdimisht janë kërkesat ndryshojnë, por protestat dhe protestusit që ndrojnë të njëjtë, dhe pastaj na duhet që të kërkojmë pak edhe arsyet që janë në të. Së dyti, unë nuk mendoj që opozita e ka ndarë ende mendjen për qasjen e saj ndaj kësaj proteste vetë. Është protest ndaj qeverisë apo ndaj drejtësisë? Sepse besoj që majoranca e ka treguar në vitet e shkuara, ndër vite, edhe kur janë sulmuar... Djegja e kryeministrisë, djegja e Partisë Socialiste është e qartë që e kanë me Partinë Socialiste. Ajo pastaj është diçka që duhet ta themi dhe unë besoj që meriton kohën e vetë, sepse unë besoj që në këtë rast... Tani kjo është spekulim se ndaj qeverisë, spekulim do e quash, dhe çfarë do e quash? Ndaj drejtësisë, jo çdo epitet është i vlefshëm për çdo rast. E kuptoj që duhet ta përdorësh fjalën spekulim, por në këtë rast unë po flas për atë gjë që në qoftë se një vendim i sistemit drejtësisë është thelbi një proteste ndaj qeverisë, është një pretendim dhe personi tjetër. Sigurisht është djeg drejtësia. Jo, nuk është fare ashtu i nderuar. Unë besoj që janë kaluar ca caqe që nuk janë kaluar asë në 91-shin dhe 92-shin dhe më pëlqen shumë flamuri amerikan për të treguar pro amerikanizmin e një force që drejtohet nga nëngrata. Me që doli të kjo histori, janë kaluar 4 caqe këtë vitin e fundit, në qofë se do më bëjë opanens nga ndëj, unë mund të vazhdoj dhe e dim shumë mirë kush dëgjohet më shumë. Unë në studio apo ju në përmjet Skype-it. Që unë do ju lë kohën tuaj, më jepni dhe ju kohën time. E kuptoj zekthin. E kuptoj zekthin që nuk rrit do të rehat. Po unë mendoj që në këtë rast, gjatë këti vit janë kaluar 4 caqe që nuk kalohen kur. Dhe për cilët opozita bënë sikur është tërsisht amneziake. I pari është nuk kur
ndonjëherë nuk është kaluar nga njëri krah i parlamentit në tjetrin për të goditur një deputet që rrinte ulur, që ka ndodhur para disa muajsh për arsye tërësisht të tjera. Për të treguar edhe njëherë që dhuna është thelbi, nuk është në fakt rezultantja e këtyre gjërave që pas ka ndodhur. Së dyti, nuk është marrë kur të thyen karrige dhe të qëllohet një zonjë, kryetare parlamenti, me drunjë nga largë, që mund të kenë efekte dhe për cilën zonjat e opozitës nuk kanë folur në asnjë rast, por ama flasin edhe sot në komisionin e timor. Është jo, jo. Pali, shikojnë edhe një herë mund t'ia ujap një video. Po keni hedhur vendimin e gjykatës kushtetuese poshtë nga parlamenti, e kupton çfarë keni bërë? E kuptoni thelbin e asaj që po them? Domethënë atë parlament e keni një ministri më shumë asgjë më shumë. Synimi nuk është rezultante e këtyre që thoni ju, se nëse një zonjë sulmohet nga burra me këm karrigesh, qëllimi është ta godasësh, nuk është që të godasësh diku rreth Europës. Nuk ka pas qëllim të godasësh. Po, sigurisht, prandaj hodhën deri atje se nuk ishin qëllim. Edhe djegja ka qenë simbolik, djegja e lutem, se janë katër. Djegja e pra, e para është kalimi me një vendim të gjykatës të goditur një deputet të ulur që flet. E dyta është goditja ndaj kryetares parlamentit me këmbë karrigesh. E treta është futja në zyrën me forcë, me dhunë, në zyrën e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, kur janë asistente dhe deputet aty, për të kërkuar një përplasje fizike. Nuk ka ndodhur kur, nuk ka ndodhur asë në ditën më të zezë të post diktaturës, apo gjatë 97-ës. Dhe sigurisht, e katërta, pastaj, është e gjitha jo skenë që ndodhi të njëtën e shkuar, duke u sulmuar edhe fizikisht ministra. Pra, çfarë është qëllimi i të gjitha këtyre gjërave që kanë qënë hapje dhe si pari i kësaj proteste, e cila nuk është asë para, asë 10, asë 30 protest e dhunshme që organizohet nga opozita. Është dhuna, destabiliteti si një instrument për të patur një këthim të asaj që ka qenë vota e drejt e qytetarve. Okay. Dhe në qoftë se flasim, edhe një, vetëm një fjalit fund, në qoftë se flasim për një rezultat të gjithë pranuar nga palët elektoral, atëherë ne duhet kemi përballë një palë e cila mund të jetë mjaftueshëm serioze që të pranojë që jo çdo herë që humbet zgjedhjet të thotë që zgjedhjet janë vjedhur. Se ky është realiteti i kur fituat dhe ishin në koalicion me ne, pala përballë, Partia Demokratike tha të njëjtën gjë edhe për 2013 dhe për 2015 kur ju ishit këtej. Tani se mbajtën më gjatë se edhe meriton dhe se takon. Meritat e mia nuk i vendos ti dhe as kohën time se nuk je drejtues këtu. Po lëre tani, lëre. Lëre ta përfundoj fjalën Leila. Po. Kur të dëgjoj habitem shumë për një fakt thjesht se bën sikur nuk je deputet e Partisë Socialiste, me gjithë historinë që kjo fort ka nga pas dhe kur flet për dhunën, po sikur je deputet i Partisë Liberale Daneze. Nuk je, je i Partisë Socialiste, një parti e lindur nga dhuna dhe e shkuar në përdhunë. Dhe fakti që dhuna të bën ka shumë përshtypje, ndërkohë që sa po i urove shërim hipokrit, shërim të shpejt në hipokrizi, pra se paske pasur asë vërtet, se kalove nga dhuna që është ushtuar ndaj zotris, kalove tek dhuna e aspekteve të tjera. Pra, se kush e ushtroi dhunën, u duk tek djegja e shkallës së tretë ati zotrisë. Ajo është fakti. Të tjerat janë cicërima pastaj, kapërcime deg në deg për të mbuluar atë që është thelbësore. Jeni një forcë, jeni një forcë që keni kriminalizuar në asht, në thelb politik bërjen. Jeni një forcë që keni hequr çdo shije, çdo erë dhe çdo zgjedhjeve të lira, zotri. Jeni një forcë e cila e ka bërë Shqipërinë që në mediat ndërkombëtare, Gjermani, Britani, Amerikë dhe Itali të hapet me titujt narkoshteti. Kjo është forca e paqes e Partisë Socialiste dhe tim flet për dhunën e cila e dogji në gjysmën e trupit një zotërie në mosh i cili dhe duhet i gjonit me shumë vëmendje ato që tha. Nuk jam partijak, kam dal aty se duhet të përsëris ato që tha zoti Emiri se janë më shumë më të thella dhe më me thelb se palavrat e mia dhe të zotit Gjafaj. Kam dal aty jo se jam partijak, kam dal aty se kjo qeveri ka mbyllur veshët dhe nuk gjon. Dhe këtë, për këtë ti zotit Gjafaj duhet i hapësh veshët dhe ta gjosh. Çfarë thot një qytetar i cili nuk është partijak dhe nuk del aty për dhunën në kokën tënde? Kjo është bëni si themun, mos bëni si bëjun apo jo. Por del për të dëgjuar, kështu që dëgjoj atë zotrin
dhe ti këtë forcë përfaqëson, forcën e kriminalizimit total të politikës. Okay. Dhe për këtë duhet llogaridhënie. Dhe ti përfaqëson forcën që dërgon në burg një deputet, një nënkryetar të grupit parlamentar, i cili çfarë ka bërë? Ka dalur, ka dalë ka mbajtur një deklaratë. Dhe kjo deklaratë ka çuar në burg dhe juja, ju dhe drejtësia po deshe të dy bashk, pra PS-ja e Djegur dhe drejtësia me siguresë të Djegur, ja quani kallëzim të rrem, ndërkohë që ai s'ka bërë kallëzim. Nuk ka bërë kallëzim dhe sot është në burg. Cilin kallëzim ka bërë Ervin Saliani? Keni Sali Berishën, liderin e opozitës në burg në arrest shtëpiak me akuza. I shtrove shumë pyetje, ta dëgjojmë të përgjigjet. Nëse mundesh, Lela, apo ke ende pyetje për Etienin, sepse më kërkon që të përgjigjet edhe po e. Po të durova, unë durova Etienin. Okej, jo, mirë, dakor. Durova, po ti po flet për mua, unë po flisja për protestën. Ndryshe nga ju, unë nuk po flisja për ju, po flisja për protestën. Ju e personalizoni çdo gjë. Në qoftë se filloni dhe vini këtë historinë filmit, jo, unë e di se çfarë përfaqësoi dhe prandaj më jepet e drejta. Ju nuk e dini se çfarë përfaqësoni. Nuk ishte përfunduar. Argument. Ja ta përfundoj edhe argumentin e fundit, Lela. Nuk e keni. Po thoja që me që zoti Gjafaj e nisi në fillim duke dashur ta identifikoj protestën e opozitës si kundër drejtësisë dhe jo kundër qeverisë, edhe pse është djegur. Ti po përpiqesh të bësh lidhjet pastaj të Partisë Socialiste me drejtësinë dhe se si e ka psuar Partia Demokratike nga drejtësia. Po ndër të tjera, po dorëzohem, ju a lë fjalën, merreni. Jo, jo, jo. Fjala është e jotë, do ta përfundosh se e ledhe tek lideri i Partisë Demokratike Berisha, the, kishte argumentin e fundit për të. Ka një dosje Sari Berisha, të cilët duhet i vi turp jo vetëm atyre që kanë hartuar, por po tishim aq qytetar sa zoti Emiri, do të na vinte të zor gjithë dhe mua më vjen po edhe zotit Gjafaj. Përmenden aty donacione si korrupsione, përmenden faturat që çdo fëmijë shqiptar ja bën prindrit të vet, dhe këto fatura spitalesh përmenden si korrupsion. Dhe kjo është drejtësia dhe PS-ja dhe kjo është se ku e ka lëshuar, ku e ka çuar vendin PS-ja drejtësisë dhe drejtësia PS-s. Atëherë, mund të përgjigjem? Mm-hmm. Në qoftë se do të ishit aq qytetar sa pretendoni, mbase juve do duhet një moment gjatë gjithë këtyre apologjive dhe mbrojtjeve që u bëni protestave, ju kishte ardhur tur për 4 veta që vdiqen në bulevard përpara derës kryeministrisë dhe për cilët sot e kësaj dite nuk ka akoma drejtësi. Dhe atëre keni qenë gazetar, dhe as atëre si gazetar, as tani si eksponent politik, nuk e mbani atë pozicion. Po t'i kthehemi pak sa historisë të kontrollit mbi gjithçka dhe narkoshtetit. Në një protestë pra, fajsore, në qoftë se në një vend si Shqipëria, protesta dhe jo, se bët 17 pyetje, tani duroni 17 përgjigje. Unë nuk ju bëra asnjë pyetje, se unë jam shumë i qartë që sado që ti u flasësh mbi bazat e logjikës, common sense-it apo dhe asaj që ka qenë historia, ju do vazhdoni të bëni amneziakun, i keni harruar se çfarë keni bërë, i keni harruar se çfarë përfaqëson. Ajo që ju përfaqësoni, se unë nuk them dot Partia Demokratike, se jam i qartë që jo të gjithë të djathtët dhe jo të gjithë demokratët duan të djegin pem apo vinë me çanta me Molotov në protest dhe Molotovin që e lanë dhe aty pastaj çantat, kur e hedhin tek policët, duan që të digjen vetëm policët dhe nuk mendojnë që dhe qytetarët e tjerë që janë pjesëmarrës të pafajshëm protest, mund të preken nga kjo. Dhe kjo, i nderuar zotëri, është arsyeja pse ambasadat e huaja, duke filluar nga ambasada amerikane, ju bëjnë thirrje qytetarëve të vet të rrinë larg protestave tuaja, sepse ju përdorni molotov dhe mjete piroteknike kundër forcave të rendit dhe pastaj ankoheni pse forcat e rendit nuk bëjnë gjithçka për t'ju mbrojtur. A se harrova, ka dhe një cak të pestë që është thyer dje që nuk është thyer kurrë në asnjë protestë. Nuk është goditur edhe në mosbindjen civile të Partisë Socialiste. Dhe në gjithë protestat e tjera në historinë e këtij vendi nuk është goditur ambulanca me të sëmurë brenda, se që mund të ishin qenë policat aty brenda. Dhe dje i kemi parë. Po mund shikoni fare mirë pamjen dhe në gjithë botën mjekët lejohen ta bëjnë punën e tyre, policët lejohen ta bëjnë punën e tyre dhe kjo historia e revoltës qytetarëve që vikan me çanta molotov aty dhe ja u tregojnë, po kanë studiu
luar gogjami shumë se ju, jash. Po tregohan me gishta drejtusit dhe opozitës, se ku t'i hidhet Molotovi, këto nuk t'i lejnë. Sulmi, ndaj, selive të partive nuk është simbolik. Është shenjë e dhunës dhe dasis që ju doni të mbilni si që mbollët dhe në vitin 97. Dhe kjo është ajo që ju përfaqësoni, por nuk e përfaqësojnë gjithë demokratët dhe ja u treguan dje me daljen dhe me prezencën e tyre në protest. Faleminderit. A mund të bëj një ndërhyrje? Vetëm një shumë të shkurtër se duhet të shkoj tek IKEA, të lutem. Janë partia e shtatzanive fake, nuk duhet të flasin më kurrë për shtatzani. E tieni shoku i Erjonit që ndoshta bashkë kanë shkruar letrën dhe ja çuan gjithë botës, e lanë gruan e huaj shtatzën, erën mbyen dhe fake. Ndoshta. Po hishni morë dorë. Po a vazhdoni ju me teori konspiracioni? Po pse më ky është konservatorizmi? Kjo është djatha shqiptare, këto teori të lodhura. Ndoshta ka shkruar letrën me Erjonin. Po vërtet do kompleksoni ne? Prandaj nuk ju ndjekin shqiptarët se jeni bërë të pa besueshëm dhe sepse keni vetëm një instrument që është dhuna. Dhe pastaj filloni dhe spekuloni, supozoni. Konspiracionista jeni të gjithë. Po besoj këto doja u kanë dhënë UFO. Se keni kështu lidhje me ato lart. Ta dëgjoj edhe Kikia, të lutem. Kikia, çfarë arriti protesta dje në gjykimin tënd? Unë besoj që çdo protest ka një mision i cili nuk arrihet vetëm një puntat, nëse do ta quajmë të tillë. Unë mbështes çdo lloj reagimi qytetar, çdo lloj proteste, përtej asaj që mbrëm pavarësisht epiteteve që mund t'i vëmë, protesta nuk ishte paqësore, sepse nuk ishte projektuar si e tillë, dhe këtu nuk ka asnjë lloj konspiracioni dhe asnjë lloj aludimi. Vetë organizatorët kishin paralajmëruar që do të jetë një protestë e dhunshme, sepse për të qenë e tillë ishte ideuar për të prodhuar vëmendje, për të prodhuar paralajmërim, për të prodhuar mesazh e kështu me radhë. E prodhoi? Unë besoj që po. Protesta mori një vëmendje si publike ashtu dhe ndërkombëtare. Në përfundim të saj vetë organizatorët thanë që ne mund të kishim bërë më shumë, por nuk ishte ky qëllimi, dhe qëllimi ishte që të dërgonin një mesazh tek qeveria që herë tjetër ne mund të jemi edhe më agresiv. Ajo që është veçantë, nuk ishte thjesht të themi Molotovi që u hodh jo më në një institucion siç ka qenë qeveria apo bashkia, por në disa institucione të tilla, përfshi këtu edhe selin e Partisë Socialiste. Ishte që protesta ka një kaos dhe ka një kërkesë konkrete, që është ajo e krijimit të një qeverie teknike. Pikërisht, pasi më herët ndalem, arrihet kjo kështu? Tani në demokraci ka forma të ndryshme të luftës politike. Dhe? Unë nuk do doja kurrësi që kjo të ishte një nga format. Do doja që lufta politike të mbetej brenda parlamentit, të mbetej në kuadër të mjeteve të komunikimit që partit kanë në dispozicion për të përcjellë mesazh dhe për të komunikuar me publikun apo dhe me njëra tjetrën. Por padyshim që edhe protestat janë mjete që i japin mundësi qytetarëve të shprehin qoftë mbështetjen ndaj një force politike, qoftë kundërshtimin ndaj një force politike. Një protest e planifikuar, e sistemuar, në rrjedhën logjike që do ndishte, apo u la vërtet në dorën e qytetarëve dhe pati spontanitet, po them? Tani, duke parë ecurinë e gjithë apo rrjedhën e protestës, besoj që ishte një protest e planifikuar dhe organizuar, pasi organizatorët i qëndruan në krye turmës, nuk e lanë atë në rrjedhje të lirë, dhe ku turma në një farë mënyrë të ishte përgjegjëse për kaosin që mund të shkaktohej. Kështu që përndryshe pritshmërive pasi ditët që paraprim protestën ishin ngarkuar me informacione që protesta do të jetë dhunshme, ata duan dhunë, do japim dhunë, mungesa një skenari para prak çfarë do ndodhi, kur do ndodhi, ideja që nuk do kishte podiums, do kishte folës, e tjerë, krijoi një perceptim publik që konfrontimi mes protestuesve dhe policisë mund të ishte shumë agresiv. Edhe pse thashun vazhdoi të mendoj që dhuna nuk është mjeti duhur për të bërë politik, për të mbetur tek
pyetja juaj se çfarë arriti. Unë mendoj që asnjë protestë nuk arrin asnjëherë, apo asnjë forcë politike nuk arrin asnjëherë vetëm me një tubim. Kështu që për të shkuar tek realizimi i kërkesës, të duhet vimi. Shumë pak të pretendosh që pas asaj protestat të mbrëmshme, qeveria do dilte me, apo Partia Socialiste si majorantë si qeverisës, do dilte me i qëndrim duke thënë që po ne jemi dakord tashmë, të pranojmë kërkesën e opozitës. Pasi në fund, opozita është nisur në këtë rrugë e bindur që Partia Socialiste nuk e pranon kërkesën për qeveri teknike në mënyrë paqësore, por do përpiqet që ta imponoj atë përmes protestës, përmes sjelljeve të tilla. Jo, shumë e qartë, po, Gjigjo, ju ishit të informuar për mënyrën se si do të vijon të protesta, apo si Parti Lirie flasë? Ishim në komunikim me Partinë Demokratike, e dinim që nuk do kishte fjalime, pa dyshim, sepse vetë kërkesa e qytetarëve sot është që nuk kemi nevoj më për fjalime, sepse i kemi dëgjuar gjitha dhe ata e vuajnë në kurriz ke qeverisjan, dhe pa dyshim që kemi mobilizuar gjithë antarët, simpatizantët tanë, por edhe qytetarët, besoj që ishte një protest për tej flamujve partjak, mendoj që ka shumë arsye dhe pyetja thelësore. Patjetër, ishte një protest masive, e fortë, e qëndrueshme, dhe mund të them që pyetja që shtrohet sot, a kanë arsye qytetarët për të protestuar? Se kjo është thelbi. Thelbi është që a kanë arsye për të protestuar? Unë mendoj që kanë. Dhe fakti dhe pjesëmarrja e qytetarëve masivisht në protestën e thirrur nga opozita, mendoj që kanë. Dhe këtu po ju marr vetëm pa drejtsinë e fundit që u bë me pensionistët, si Partia Socialiste u tall me pensionistët, që bëri një indeksim 4.1%, që i bie 7500 lekë të vjetra në muaj, që në fakt janë votuesit më besnik të Partisë Socialiste dhe në 11 vite nuk ka pasur asnjë rritje të pensioneve dhe jemi me pensionin më të ulët në rajon, diku mesatarisht 160 euro në muaj, ndërkohë në asnjë moment Erisa arsye ja ta mbaroj, ndërkohë që Kosova pafund për të protestuar, po ta pyesësh dhe ti edhe ti nuk do të protestoj. Po patjetër, ka shumë arsye për protestuar dhe qytetarët aty vinë nga arsye të ndryshme. Është rruga që ndiq për të arritur atë që ju doni. Po patjetër, jam shumë dakord me zotin Kiki që ky kjo protest, do më dhënë gjithmonë opozita dhe këtu flasë edhe me përgjithësi, është nisur për dialog. Është nisur për të pasur një dialog dhe për të pasur një dialog me qeverinë në mënyrë që gjithë përshqetësimet e opozitës, por jo vetëm, ato janë pjesë e rekomandimeve të OSBE-s Odirit dhe gjithë bëjmë dakord që nuk ka zgjedhje lirë dhe ndershme në Shqipëri. Pra ju keni dashur të bëni një dialog, po patjetër. Po patjetër, po çfarë ke nga ana tjetër? Nga ana tjetër ke rrëzim të vendimeve të gjykatës kushtetuese, dënim të deputetëve pa ligj dhe kush është mesazhi? Mesazhi është kush kallëzon, kush denoncon shkon në burg. Ky është mesazhi që tronditi gjithë opinionin publik dhe që në farë mënyrë i vuri kapakun edhe reformës në drejtësi dhe gjitha me radhë. Kur ti nuk zbaton, më thuaj një vend evropian që hedh poshtë vendimin e gjykatës kushtetuese. Më thuaj një vend evropian i cili një deputet, i cili thjesht denoncon nga foltorja e partisë ti, e çon në burg me urdhër politik dhe me drejtim të drejtësisë dhe u duk hapur. Më thuaj një vend që nuk dëgjon asgjë nga shqetësimet e qytetarëve, tek rritja e çmimeve, tek rritja e tek emigrimi masiv, djetë kanë filluar universitetet, shkollën dhe 20% auditoreve i ke bosh, në mësuesin e ke shumë të pakët në numër që ndjek dhe do jesh pa mësues fizik, kimie, nesër pas nesër, ke nga 5 për se cilën fizik, kimie, tjerë nga 5 student. Këto janë gjëra alarmante që shqetësojnë çdo qytetar, mos flas për sistemin shëndetësor, mos flas për skandalin e onkologjiku dhe buxhetimin në shëndetësi. Dhe kjo qeveri që nuk ka mbajtur asnjë premtim, që nuk dëgjon asnjë nga kërkesat e qytetarëve, të opozitës e tjerë me radhë, dhe po flas si një deputete që ka propozuar ligjin në parlament dhe janë shqyrtuar pas 2 viteve apo 3 viteve dhe nuk shqyrtohen ende vendime. Pra ke si propozime dhe ide po thua për kërkoj interpelancë me ministren shtator, me ministren arsimit, bëhet nga marsi, kur ti doj qeverisë. Kërkojmë komisione hetimore me të drejtë, si një e drejtë kushtetuese dhe me zina u dhanë 3 komisione pas 6 muaj betejë që ishte pa nevojshme. E pa nevojshme. Ne bëm kërkesa për komisione hetimore. Qështë e është e risa që jeni për parë ushtrimi i kontrolit. Jo, duhet bëjmë qarë që ushtrimi kontrolit parlamentar nuk funksionon më. Dhe ku pa u arrit me rastin Gjaçka, ku pse u hodhë rastin Gjaçka, dhe pse u mbrohet, dhe pse mbrohet Gjaçka në gjithë këtë, sepse mbrapa është Edi Rama, është ai që ka firmosur për investitor strategjik për burrin e Gjaçkës. Që kështu gjitha, pas flas pastaj për aferat korruptive të
inceneratorve, PPP, sterilizim, check-up, miliona, miliona euro që janë vjedhje që bëhen çdo ditë ndaj popullit në Europë. Është duke një konferencë, më njoftojnë nga regjia zoti Berisha, i cili ka falendëruar protestuesit duke thënë brëmzdat leksionin më të mirë se çfarë është opozita. Pas zgjedhjeve të lira, Shqipëria nuk ka paqe. Sigurisht është parakusht për procesin e integrimit evropian edhe në udhërfysin që u miratua. E ke parakusht të procesit të integrimit evropian. Aty fillon çdo gjë. Çështja ose bëu direkt kanë përshtypjen të gjithë e lexojnë ndryshe pastaj kur vjen puna për. Jo, nuk e lexojmë ndryshe, e lexojmë siç është. Jo, dakord, dakord. Siç është. Kështu aty gjë tjetër thon tek partia socialiste. Shitje votave në rekomandimin numër 1, përdorim të financave publike masive, edhe pse e ke në ligj, edhe pse e ke në kod zgjedhor që nuk lejo që kur folë për OSB Odirin, po thoshte e tjeni që nuk është kështu. Prandaj të thash që e lexoni pak. Po nuk është ashtu, sepse ne kemi patur një komision të posaçëm për reformën zgjedhore, një komision në të cilin pavarësisht mbledhjeve apo mos mbledhjeve të tij nga pala e opozitës mund të ishin paraqitur sugjerime dhe në mënyrë publike. Po atje nuk kam qenë pjesë e komisionit të dialogut dhe erdhi Damian Gjiknuri tha ne nuk bëjmë reformë, ne do zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese për diasporën dhe Hersin. Nuk bëj reformë. Tani më thuaj mua se në çfarë kondita jam unë si deputete për të ushtruar. Dhe unë nuk ta verifikoj dot këtë. Po e ka thënë publikisht Gjiknuri. Unë do adresoj vetëm votën e diasporës. Jo, nuk e ka thënë publikisht. Ka thënë që fatkeqësisht nuk bëj reformë. Do të thashë vërtet. Jo, dua që të dëgjoni dhe të kuptoni situatën në cilën ndodhet edhe opozita dhe pse jemi në këtë situatë të protestave dhe të rezistencës. Okej. Kaq. Nëse mbarove, mund të them që nga që jemi të gjithë njerëz, kemi të gjithë dy vesh dhe një gojë. Kështu që po dhe mos më ndërprit se unë nuk ndërpreva tek pjesa jote. Po të dëgjova me shumë kujdes. Tani, zoti Gjiknuri në qasjen e tij publike ka thënë që ishte për të ardhur keq që ne nuk arritëm në 2 vite e gjysmë që të kishim propozime për t'ia sjellë parlamentit. Dhe pastaj sigurisht që u kalua në hapa të tjerë për të ardhur me një pjesës ndryshimesh të reformës zgjedhore, kur në fakt, po të mos kishim dashur, nuk do ngrinim një komision të posaçëm për reformën zgjedhore. Së dyti, në qoftë se flasim për kontrollin dhe monitorimin parlamentar me institucionet, qoftë ekzekutivit, qoftë ato të pavarura, kjo bëhet nëpërmjet komisioneve bazë. Komisionet hetimore janë diçka e cila del nga rradha. Pra e cila bëhet për rastet jashtëzakonshme. Jo për 8 gjëra që kujtohen 8 deputetë të ndryshëm, të cilët të 8 duan të jenë kryetar, se në fund të ditës parlamentarët kanë një detyrë shumë të rëndësishme, që është detyra tek e cila unë do të shkoj dhe do të kthehem më njëherë pas këtij emisioni, të komunikojnë me qytetarët. Se unë jam shumë kurioz ta di se si opozita i merr të gjitha këto informacione dhe e di se çfarë i thon të gjithë qytetarët, sepse edhe unë qytetar takoj, qytetar të këtij vendi, të zonës sime elektorale. Frika ime ama është që këtu të gjithë qytetarët paraqyqohen në favor të qytetarit, i cili për arsyet e veta po vazhdon të çojë opozitën në një rrugicë qorre, tek e cila kthehemi gjithmonë tek e njëjta pikë, që është dhuna. Dhe shembulli më bazik që mund të marr për këtë është që e njëjta gjë nuk ka ndodhur vetëm 11 vitet e fundit kur Edi Rama ka qenë kryetari i Partisë Socialiste dhe kryetari i qeverisë. Ka ndodhur me të gjithë kryeministrat socialistë, të gjithë që nga Ylli Bufi tek Indieri Bashkim Fino, tek Zoti Malaj, të më falni Majko, tek Fatos Nano, edhe tek Ilir Meta kur ka qenë kryeministër, ka qenë i njëjti model, protesta të dhunshme, djegje pemësh, Molotov, pra nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi që e gjithë bota që nuk beson verbërisht fjalën e një njeriu të jetë fajtore dhe vetëm këta që besojnë fjalën e këtij njeriu janë aty. Përmendë vetë 21 janarin pastaj që s'është. Dhe së fundi, një sekond, se ka dhe një, domethënë ka dhe një papërgjegjshmëri tek përdorimi. Tek përdorimi, po po aty e aty e. E di që aty e, e di që aty e dhe ka ardhur me mision, kështu që ki durim se do përmbushet demisioni jot nëse. Sepse e rrëzua dje qeverin. Tani un kam një problem me atë që tha pak kolegja më parë dhe problemi im është përgjithësimi. Pra, opozita vazhdon të marrë një rast, siç është rasti i fatkeq dhe shumë i rryer jashtë që ndodhi te onkologjiku. Por në fakt kjo është kthyer për një problematik baltosje për të gjithë mjekët. Dhe fatkeqësisht e njëjta gjë po ndodh me policën, dhe po ndodh me administratën publike, dhe po ndodh me të gjithë të tjerët që shërbejnë dhe që trajtohen nga opozita si armiq të popullit. Dhe duke acaruar në këtë mënyrë të gjithë masën e atyre opozitarëve që ndjekin, ne janë në drejtën e tyre të ndjekin atë që duan të ndjekin. Kjo kthehet pastaj në dhunë. Dhe ne patëm dhe rast dhunë ndaj një gazetare Top Channel, mos gaboj.
të gruga Mustafa Matohiti. Pra, kjo gjëja shtrihet pastaj, dhe fatkeqësisht kthehet një dasi që ky vend e ka përjetuar një herë dhe tek e cila ne nuk duhet të kthehemi kur më. Lela, po, se po kërkoj e fjallën. Shiko, mua më vjen turp kur njerëzit nuk kanë turp. Dhe është mungesë e madhe turpi të flasësh, të thuash dhuna, dhe ti jesh eksponent i një partije që quhet Partia Socialiste, që e bën protesta më e dhunshme që ka parë historia politike e Shqipërisë në 30 vjetët e fundit. Është 14 shtatori në Mosgaboj, apo jo? Kur u morën antitanket për balë kërë ministris, apo nuk e mani mënd këto, i keni humbur. A, dakor, dakor. Është amnezia kjo. Ajo nuk ishte protest, ti nga tronë zhamë. Jo, jo, ajo ishte grushtetin, fakt. Kjo është pjesë turpi. Kjo dhe drejt. Ore, nuk ke turp, apo je budala. Duhet ta kuptosh turpin që të flasësh për turpin, Lela. Ti e kalon çdo cak etike se nuk e kthen dot ndryshe nga personalia. Se nuk ke argument. Po të kishe argumente logjik, do ndiqe atë, nuk do mereshe personalisht. Dole me një si anarë në protestën më të dhunshme, sa ishte protestën më dhunshme që ka njërë tranzicioni, për blokun e Ilir Metës. Pa një molotov ishte ajo. Po do më lësh të mbaroj, apo jo? E more Ilir Metën në koalicion. As një molotov s'kishte. E hëngre kujtimin e katërt vrarve, e përzure Ilir Metën, dhe kur më kujtohet, se ju keni dalë për 700.000 erot e Ilir Metës, 700.000 euro i kishte pastruesja e një prej drejtoresave tuaja. Dhe kjo është partia jote. Për ke probleme me memorien shumë. Tërë për onkologjikun. Po, da ty a shumë të bëjnë të gjithë, se ty duhet të cicëroj vetëm zogu i katit tetë. Ske faj. Êshtë i vetë një cicërim që dijonti. Ju përmëruar skandalin e ministrave tuaj, i hodhët mje këtë shkret në gojtë të drejtësis ju komandoni. Dhe mësoni të kini turp, ashtë turpë sa që patja e zotria, zoti e miri, mësoni të dëgjoni, shli dhe pati, ku pati turpa i të shi, se këtë është i u bë... është fakulteti njërzorës të kesh turpë, o zotri. është fakulteti shpirtin... O zotri, do të theja përgjigje, po ta kuptoje, po jam i qartë që nuk e kupton do. Se për ndryshe nuk nisje me këtë gju, po të kishe argument dhe logik nuk do flise këto fjalë, që e personalizon çdo gjë. Por, edhe njëherë, mënyra se si fletë tregon kulturën e gjithë se cilit, e imja nuk është e nivelit tënë, që vazhdo. Vazhdo, turpërohu, se ti nuk digjon që a thua, nuk digjon që farë thua, prandaj, e kejnë që këtë problemin e amnezisë. Nuk paska qënë protest ajo që u morë me forcë televizioni komptarë, nuk ishte protest ajo. Ajo paska qënë me tanket, ajo nuk ishte protest. I merë një shtatë zënat, i merë një pengë dhe a hidhi Partisë Demokratike dhe pasaj se është pengë... O qëfar e duke folur më, për qëfar rasti e kemë, o zëtri, për qëfar rasti e duke folur. Në 21 janar nuk ishte as një shishe të vetë me molotov. Në 21 janar policia ka ndërhyrë me ujë dhe makina dhe gaz glocielës pa filluar protesta, pa ardhur lideri opozitës në foltore për balë kryeministrisë, sepse ishte me skenar të përcaktuar. Unë kam qënë aty, unë nuk e di që ke parë dje, po besoj që po japin edhe në sfond ato pamjet e protestës djeshme dhe protesta me dhunshme në historinë e Shqipërisë, pa një molotov, pas ka qënë shumë e letë se kjo dje me molotov që goditej policia. Të lutën. Populli merë gurë, nuk merë molotov në përshqandra. Nuk të ndeshë protestat më tashpra, gjithësësi, po. Kjo është teori... Kendo pak dhimësuri për ato fëmijët e vegjel. Për ata që përdoret ju për të hedhur molotovin që të mos gjykojnë, për ata e ke? Apo për fëmijët e atyre që u vranë një shesh atje? Saliu mo! Po që flisht ti mërë zëtri, nuk e kuptoni shfar po thoni se nuk e digjoni vetën tuaj. Ndo shta është problemi veshit mes, nuk e di. Po shpyetja mo, po të bëj një pyetje. Kush ju a hodhi gazin 2 fëmijëve të vegjel, a 3, a 4? Saliu nga kati 8 izolimit politik, apo a i zëdhën si i banditve që ju e bët minister? Problemi madh me ju është që kur merëni të dhunshëm dhe i vendosni pranë qytetarëve që protestojnë paqësisht, pastaj të gjitha këto, dje keni dalë dhe me pretendimin që policia po përdorte molotov kundër protestuesve, që është një lloj si ato çadrat pistolet edhe thikat me helm. Se juve ju punon mendja vetëm te kjo që e kam marrë dhe pas kam shkruar unë atë letrën, kur unë nuk di as për çfarë letre i referoheni, megjithatë nuk ka problem. Kur fillon dhe fantazon, nuk ka limite. Nuk e thash të vërtjen, mos gjohë... E kam shkruar bashkë me Erjonin, dhe unë se kam iden akoma për këtë letër po fletë, por kur fillon, fantazon dhe trillon, nuk ka limit pasaj. Se fillon, quhet profecia vetë përmbushse.
si pas studiusve të Universitetit të Chicago. E mbajmë, të mbajmë, të mbajmë, të mbajmë, të mbajmë, që kishte për? Griselda, rasti Griselda. Aha, edhe e kam shkruar unë letrën. Po unë thash që e ka shkruar Rioli, ndoshta ke qenë ti afër. Po po, ndoshta kemi shkruar bashkë. Urime për super argumentin, bravo. Pra e kuptoni sa i fort është argumenti i protestës që del kjo teoria. Dakor, dakor. Do të thon Griselda. E di pse mund ta ke shkruar. Hajde histori, hajde. E di pse mund ta ke shkruar. Jo, jo, dhe nuk dua ta di me thën drejtën se është komplet. E kupton me çfarë po merreni? Mos dalim nga tema, se kupton me çfarë po merresh? A e kupton me çfarë argumenti po merresh? Po qa lidhe ka kjo me nojnë gjë për cilin po flasim tu? Pra ju keni narkoshtetin dhe shiko për qa po flisni. Ne kemi qëndë në opozita tere. E kupton? Pra të duhet vesh 15 vjetë mbrapa që të kapesh personalisht me mua për një gjë që është hapërdarje në rastin më të mirë, nuk po e them rastin më të keqë se duhet të ruaj dikush një farë etike këtu. Mos t'i personalizoj këto. Pa tjetër, unë i kam sjell dhe skafet. Pa tjetër, ne në njatët i bëjmë gjitha. Vetëm një pyetje, dëgjova ditën e djeshme të kësa komentoj për, do thuash diçka, po? Po, jo, po, tani, po, më bëjë pyetje, jo, s'kam gjë për tanë. Jo, e pash, ishe duke busqeshur, pra ndaj me përgjigjen. Dëgjova, ditën e djeshme, Lela vura re që bëshën shumë komente, dhe në studiot ndryshme televizive të kësa komentoj për protest, në thuaj, kishte shumë vite, madje as në 97, nuk ishte djegur, se lije e një partije. Në gjykimin tëndë, është kjo... Kur par kompleksi, Siderela, asje nuk ka dërheqe nga jo që është bërë. është bërë me qëllim, dhe është bërë shumë mirë që është bërë. Tanit, mos ta bëjmë, nuk është djegur që në 97 e një partije. Në 97, është rrethuar presenca me armë, pra tani mos i bëjmë mendjes, mos ta shplajmë mendjen, mos i bëjmë cancel culture, mos anullojmë të shkuarën sikur s'ka qenë. 97 ka qenë shumë më keq. Ajo që ka ndodhur më brëm, të flasim për atë që ka ndodhur më brëm, ka qenë qëllim, nuk kemi pse të kompleksohemi dhe rrethrodullimi atyre ndërtesave ka pas një qëllim simbolik për të thënë që Partia Socialiste i korruptoi të gjitha këto. Kjo Parti Socialiste në Edi Ramën, jo ajo në Fatos Nanon, dhe duhet djegur, dhe prandaj duhet djegur, dhe s'është djegur ajo tjetra kur ka qene Fatos Nanon. Sepse, pretendimi ynë që mbështetet edhe njëherë të artikuj, reportaje speciale të medjave kryesore të Europës dhe të Amerikës, është që Partia Socialiste Edi Ramës, jo Partia Socialiste para Edi Ramës, e ka kthyer Shqipërinë në një narko shtetë. Dhe djegja e portretit të udhëheqësit të dashur me sloganin jo para, jo mbrapa, por para, është, nuk kemi asnjë kompleks për kësaj, është bërë me qëllim, nuk i ka rëshqitur dora askujt, është bërë me qëllim. Dhe Partia Socialiste është shtatzania e keqe, me që përmendi Zoti Xhafa e shtatzanin, që ka lindur pjellën e shqituar të atyre institucioneve, si dhe ka shtatzania, ku e përmënda shtatzania? A shumë sa keni përmëndur të dy sot shtatzanin? Unë s'kam përmëndur në asë njërës, përse do e përmëndja njërë? Cinderella, bë një tek check të ftuarit, sepse tha u pengua ambulanca dhe unë muan... Jo, u godit ambulanca, thash. Dhe i ke pamjet, po. Nuk e kishte për rastin asaj zonjës që e ke menduar ti, jo, jo. E kishte për... Jo, jo, ajo lindi në makinë edhe fëmija me jetë gjatë. E kisha për ambulancën që mendoni që për... që po transporton të protestu, më falë, policë, që u godit. Deputetit të mëruar të Parti Socialiste, Zoti Xhafaj, bëj fact check. Bëja si ABC Amerikane, Harris dhe Trump. Se, duhet... E bëj më fact check unë kur duash. Pa tjetër, ma bëj fact check. Dhe ishte shumë mirë. Për cilën po flasë. Në fakt, Lela, po, okej, unë mund të bëja të... A nuk u godit ambulanca, apo jo? Por, duhet të seroj. A të po seroj, pra, e tjenë, a të po seroj. E kishte për, jo për atë ambulancë që e kuptove ti në fillim, Lela. Po nga që ndyryve nuk e ke dëgjuar. E kishte në fillim për persona... Jo, sepse zonja që lindi në makinë. Dhe është dërguar më vonë pasta. E po fliste për ambulancat me persona që u pengua në tje me ratë. Mirë, jemi... Kam lezuar... Jemi oke me fact check. E medjave shumë afër Zotit Xhafaj. Ty është rasti, me qëra fjala, i zonjës, e cila fatmirësisht foshnja gëzon shëndet të plot,
Por për shkak të po them ndodhej ndodhe afër, ishte në Laprak, ndodhej afër, shkoi tek në spital sepse në fillim u qarkullua sikur ishin protestuesit që e kishin ndaluar. Pra se pas kemi penguar në Laprak. Jo, nuk e kemi penguar ne, ajo ka qenë afër, ka qenë Laprak, ka shkuar te trauma, aty ka shkuar dhe mjek të maternitetit sepse dëgjova live raportimin edhe dje dhe sqarimin, po, sepse në media afër qeverisë spekulua si jo, të protestuesët e kishin ndaluar. Ti nuk e ke penguar njërë për të sqaruar. Jo, pas ke qenë fare. Jo, jo, dua të them vetëm një gjë, qofsha un gabim, por gazetarët e programit kanë komunikuar edhe të paktën familjar janë shprehur që kanë ngelur të bllokuar nga trafiku. Jo, jo, ka qenë në protestos, por tani ndoshta, okay, nuk dua ta ludoj për këtë, për sa kohë s'kemi asnjë zë nga familjar. Në darkë vonë dëgjova raportimin që zonja banonte në Laprak dhe kishte shkuar te trauma sepse kishte qenë spitali më i afër dhe më pas mjek nga materni, po shqyrë ka shkuar çdo gjë mirë, por media prak qeverisë e spekuluan. Vetëm një mendim do t'i marr Kikis për deklaratën e Berishës, i cili ka folur për protestën. Kikia, nuk di nëse më dëgjove më herët. Berisha thot, pas zgjedhjet e lira, Shqipëria nuk ka paqe, mbrëmë është dhënë leksioni më i mirë se çfarë është opozita, do të vazhdojmë kështu. I bëhet presion nëse vazhdohet shpesh, se dhe ti më herët e the, duhet të ketë ritëm gjëja. Ka zgjë të re këtu. Berisha këtë deklaratë ka bërë më herët dhe pas zgjedhjeve lira është afërmend që ditur që s'mund dhe s'duhet të ketë paqe politike sepse pas zgjedhjeve lira s'ka demokraci dhe s'ka integrim e tjerë e tjerë. Kjo gjë është aksion. Mm -hmm. Pastaj vendosmëria për të vazhduar protestën varet nga mbështetja që Partia Demokratike do të ketë në mesin e qytetarëve, pra sa do të jetë në gjendje të vazhdojë të mbledh njerëzit për ta vijuar protestën dhe për ta shndruar atë në një instrument presioni. Sepse protesta në fund nuk është një fest, nuk është një manifestim për të celebruar një ngjarje. Protesta kudo ku ndodh, në çfarëdo lloj sistemi, në çfarëdo lloj demokracie, është mjet presioni. Dhe ky mjet presioni për të qenë i efektshëm ka dy faktor, ka përmasën, ka dhe qëndrushmërinë. Nëse përmasa dhe qëndrushmëria do të jenë në nivelet e duhura, atëherë mund t'ia dali të bëj presion. Nëse këto nuk do të jenë, padyshim që nuk do të arrijë qëllimin për të bërë presion për të përmbushur objektivin e saj. E kuptoj. Mirë, Kikia, të falenderoj shumë. Leila, gjithashtu. Faleminderit edhe për mirupafshim dhe panelit dhe Etienit në veçantë. Edhe zotit Gjafaj, patjetër. Gjafaj, ti po përshëndesesh apo? Mirupafshim. faleminderit shumë Gjafaj. Erisa, shumë faleminderit. Faleminderit edhe ju. Më lejoni t'ju kujtoj përpara se të ndalemi në një hapësir të shkurtër publicitare se shfaqja e radhës e spektaklit të humorit Portokalli mbahet në datën 12 tetor dhe biletat mund t'i gjeni në studiot e Top Media në Kashar ose Arena Center si dhe online. Edhe një herë rikujtoj, siç edhe shihni në ekran. Shfaqja e radhës është në 12 tetor në orën 19:00. Kështu që sa më shumë të qeshura dhe sa më pak pa rregullsi ligjore. Pa rregullsi ligjore. Protesta tek Portokallia. Parajykoi Erisa, po. Shumë shkurt një hapësirë publicitare, kthehemi përsëri bashkë. Jemi rikthyer, do të flasim pikërisht për çështjen që në fakt u kthye në një mollësherrje edhe për Lelën më herët edhe Etjen Gjafaj, 21 anari, edhe gjithçka ka prodhuar hetime që vijojnë, por edhe një ndryshim në çështjen e hetimeve. Kjo është pikërisht protesta për cilën do të flas me gazetarin Artan Hoxha, cilin e kam në studio. Tani faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën, urime për. Jo më faleminderit. Jo më larg se sa, më korrigjon nëse gabojmë, një javë më parë ke qenë në ditën e njëjtë. Ditën e njëjtë në SPAK për hetimet e 21 janarit ku ke dorëzuar një audiopërgjim. Audiopërgjim që përmban çfarë dhe me cilët komunikove aty brenda? Në fakt është një, tamam është një audio regjistrim, sepse nuk është përgjim, është regjistrim. Një person i cili ka patur akses në komunikimin e kanalit sigurt të quaj,
i komunikimit të drejtuesve të lartë të gardës, sepse nuk ka qenë komunikimin e përgjithshëm, por ka qenë komunikimin vetëm për një për zinxhirin komandues, së shpreh apo e hoz. Për një grup të caktuar persona drejtuese. Drejtuesit. Pra ata që kanë menaxhuar situatën, ata kishin një kanal të veçantë që komunikonin me njëri tjetrin. Një person ka patur akses aty, ka regjistruar me diktofon, ato diktofonat tonë të vjetër, se e kam pas dhe vështirësi këto ditë për gjetje bateri për ato dhe për të gjetur dhe kasetat se s'kam më. Pra kanë kohë që ka dalë në qarkullimi, edhe më kishën në shtëpi dy nga ato që më kishin ngelur dhe njëri shi fundit të viteve, do më thonë, unë e kam pas fundit e viteve të 90, logarit tani e qa vit prodhimi do tjetë aje. Po pse ka regjistruar ai personi? Atere, ato janë regjistruar të gjithë komandat dhe urdrat që janë dhënë në komunikimin e drejtuesve të lartë të gardës. Tani, arsyeja pse në një situatë normale do duke vërtet e çuditshme pse ka regjistruar, sepse komunikimet e tyre duhet ishin serverin e gardës. Garda Republikës edhe dje që ka ndodhur protesta, është komunikuar në radio. Dhe të gjithë komunikimet në radio ruhen në një server, zbardhen mrapa, sepse edhe për të analizuar nga vetë drejtuesit e gardës, por edhe për të shërbyer në raste kur ka ngjarje, ka incidente, për të parë nëse urdhrat kanë qenë konform ligjit, nëse është e kaluar ligji, nëse ka patur abuzime, prandaj ajo regjistrohet. Prandaj edhe kryeministria dhe e pat si u mbush me kamera bulevardi, dhe e pat që kamerat u vun, ishin kamera me rezolucion shumë të lartë, dhe ndërkohë u lyen dhe shtyllat me graso, sepse herë të tjera ka ndodhur që protestuesit e dinë që ato kamerat atje janë për të regjistruar, dhe hyn dhe ngjiten atje dhe i nxjerrin shpërimin e kamerës. Tani në rastin konkret, ne pam që serveri i filmimeve me videove u fshi mbrëmje në 1 janarit, momentin që doli kaseta e vrasjeve, pra nxjerrën videon e vrasjeve. Mbaj më kam dalë diku rreth orës 11 e i çerek në mesnat, dhe ajo ata e panë, bën një kopje dhe e fshin. Serveri i gardës u tha që regjistronte komandat e gardës, u tha që nuk punonte, por në fakt unë kam qenë 2 orë gjysmë para protestës dhe kam filmuar me një kamerë dore dhe shikoja gjithkohë drejtuesit e gardës, për vetëm që kishte avantazh se duke qenë vazhdimisht në atë sektor i njihja dhe edhe për fytyrë, e njoftë nga afër, dhe shikoja që ata gjithkohë komunikonin me radio. Komunikimi me celular u bë shumë i vështirë, por pse ndi pamundur, sepse u aktivizuan bllokuesit e valve dhe ne disa herë ose ngjeleshim pa valv fare, ose ishte shumë e vështirë të komunikonin. Kështu që dhe kjo është një masë sigure, kjo gjë ndodhi dhe dje, të gjitha transmetimet direkte dje kanë patur probleme pikërisht për kësaj gjë, sepse aktivizohen bllokuesit e valve. Kështu që në këto kushte është bërë ky regjistrim. Personi ka patur akses, ka vendosur një diktofon dhe nga diktofoni ka regjistruar komunikimin. Fat mirë ai ka bërë një shërbim shumë të madh vendit, sepse ne nuk do ta kishim këtë gjë. Pa këtë gjë, pra pa gjithë viteve nuk ka qenë. Pa këtë regjistrim jo ka qenë, po situata është që ai mund të ketë pasur, por kam pasur frikë për ta publikuar, për të na e dhënë. Unë e kam kërkuar nga fillimi në fund, sepse unë vazhdimisht kam besuar që një kopje e filmimeve në video është diku. Para se të fshije, jo u kopjua këtë nxori laboratori FBI-t. Kur dha përgjigjen, tha, ky server, para se të fshije me këtor, është kopjuar, është fare e qartë. Pra, ne kërkonim, unë mësa kam kërkuar edhe filmimet në video, edhe regjistrimet në audio. Deri sa, ata që e kishin, në mirëbesim, e kërkuar, do më thënë, komunikuan, ja kishim, nuk kështë qërë vazhdimisht, si të mund njoftim që kush e ka, kush e di ku ekziston, na e thot që ku të vend ta kërkoj. Tani, shërbimi që është bërë vendit kush është? Deri në këto momente, vendimet e gjykatave shqiptare, shkallë parë, shkallë dytë dhe gjykata lartë, çfarë kanë thënë? Kanë thënë që vrasjet janë bërë nga pakujdesia. Pra, një vrasje nga pakujdesia është kur ai gardisti ka qenë duke pastruar armën dhe pa dashje e ka shkrepur dhe ka vrarë njëri atje për te. Por jo? Po kur ti po vret protestues me duar në xhepa, në bulevard, që nuk ishin as aktiv, dhe kur rezulton që ka qëlluar komandanti gardës, pra generali, që është njeriu më i stërvitur aty. Dhe presupozohet. Tregon që ka pasur një urdhër thua. Së dyti, kur ka qëlluar shefi shtabit i njësisë speciale, po ashtu njëri super i stërvitur. Jo do të thotë që këto nuk janë më vrasje nga pokujdesia. Nuk ka shkuar plumbi, siç thoshin ekspertët, ka kapur degën e pishës, sepse është kalibri i vogël. Pra, në qoftë se qëllon me MP5 dhe me pistoletën e Andrea Prendit, ai plumbi po goditi në një objekt tjetër, dhe është shumë e vështirë të bëhet lloj trajektore që pretendonin ekspertët. Kishin që thoshin që ashkla e drurit ecën më shpejt se predha e plumbit, pra po rrëzonin dhe torin. Kështu që në këto kushte, avantazhi që i jep
ky material për mua është propo për juristët ose për prokurorët, ajo është një indicie sa vlen si provë vendos gjykata, sa ajo certifikon si provë, por çfarë je pa, çfarë tregon ajo? Ajo tregon se vendimi i dhënë deri tani gjykata shqiptare ka qenë një vendim jo i drejtë, vrasjet nuk janë nga pagjësia, të gjë e certifikoi. A ka një urdhër për të në çiko, të gjë e certifikoi gjykata europiane e të drejtave njeriu në Strasburg. Gjykata europiane nuk heton. Ajo shikon materialet në dosje dhe vendimi e saj ishte një vendim ekselent i cili i ka parashtruar SPAK-u të gjitha linjat e hetimit, vetëm i thot vendos njerëzit në këto pozicione. Dhe ata provuan, kemi të bëjmë një krim shtetëror qartazi. Pra, ku ta thot gjykata e Strasburgut, ti s'mund ta posh, mund ta mbyllësh në Shqipëri, duke thënë që këta kanë qelluar nga pokëdijësia, sepse tashmë ja ku erdhi, çfarë ka materialin e vetë? Materiali ka komunikimin përpara se të vim tek vrasjet, ka momentin e vrasjeve dhe ka pas. si vazhdojnë garda. Dhe çfarë shikon aty? Shikon se para se të ndodhin vrasjet, komunikimi dhe instruktimi që kanë marrë drejtuesit e njësive të gardës që janë në pozicion, ata instruktohen, ata komunikojnë, aty dëgjohen edhe komunikimet me megafon që ata bëjnë me turmën, pra jepet urdhri, shikojmë reagimin si përgjigjet struktura gardhës. Shikojmë që garda ka ngelur pa policinë e shtetit, aty në një moment thuhet që sheshi është i braktisur, bëra bulevardi, ka ngelur vetëm 20 trupa të policisë të FNSH-së Elbasanit. Me mos gabojnë, ata kanë patur një drejtues atyre, oficer që e mbajnë me sytë lirë, ka qëndruar gjithkohë aty, ka policë të dëmtuar, i kanë larguar, nuk e kanë braktisur detyrën, janë përleshur, mos gaboj, ka qenë në Osman Levanaku, dhe ata kanë qëndruar gjithë kohës aty. Pra ata nuk e braktisën objektin, pra kryeministrin, edhe pse pjesa tjetër u largua. Por është fakt që vrasjet nuk erdhin nga policia. Pra policia e shtetit me kusuret e veta, gjithmonë edhe mbrëm kishë kusuret e veta, edhe në atë kohë, pra policia e shtetit nuk ka kryer vrasje. Pra vrasjet edhe nga garda. Tani çfarë tregon tjetër materiali? Materiali tregon me saksi më të madhe, cili është instruktazh i jep komandanti i gardës ndaj drejtuesve kryesor, se ata komunikojnë. Përpara pra, para vrasjes. Pra, ai ka dhënë një instruktazh i cili vjen me shkallëzim, urdhrat që jep ai, që ata kanë qenë instruktuar përpara, se ata e din pak a shumë se cila është procedura se si do veprojnë. Dhe në momentin kur ai thotë që bëni armët gati, kur të them unë, do të qëlloni në mish. Dhe në momentin që a i burdrin, hapet zjarë, dhe brënda 7 sekondave, për fat që ka zjatur vetëm 7 sekonda. Po të kishe zjatur dhe 10 sekonda tjera, aty do të shpërë kasapan, një shesh me njërës të pa mbrojtur. Dhe kur qëllohet, me bërshëri, shiko, dhe kaj sa jam vrarë, që ajo është njërë e më rënda të në shesh, që ka ndodhë në njërë, në historinë e Shqipërisë, ka qenë dhe kjo me fat, sepse aty mund të ishin vrarë edhe 13 të tjerë që ka qenë të plagosur shumë rënd. Por të plagosur ka patur edhe më shumë se 13. Pra, zjarri është hapur në një perde, se po të shikosh, pra është hapur në një gjërësi për të kryuar një kordon sigurie. Në fakt, nuk kuptoj pse duhet të hapur zjarri në moment, sepse intensiteti i protestës ishte në rëni dhe ishte dukshëm në rëni. Pra, protesta kishte humbur gati 70% e pjesëmarrjes. Ishte bërë përplasja, ishte nxjerr dufi, policia ishte larguar nga aty. Një pjesë aktive e protestuesve ishte larguar për shkak dhe të përdorimit të gazit që u përdor aty, për shkak të goditjes fizike që patën nga policia, për shkak të përleshjeve që ndodhën fizike me policinë. Pra, kjo gjë bëri që mbrëmja po vinte. Pra, kishte shumë element që të shmonin që protesta ishte drejt të rënjes të intensitetit saj. E vërtet që policia kishte ikur dhe aty ishte vetëm garda. Jam kurioze për pjesën çfarë ndodhi në momentin që ndodhi akti dhe pas, çfarë dëgjohet tek audioregjistrimi, a pati panik, a pati... Në momentin ku jepet urdhri qëllo, dhe urdhri jepet komandantit të njësisë speciale. Komandanti i njësisë speciale ka pasur një grup atë ditë. Çfarë thuhet? Dhe normalisht ata kanë qenë të instruktuar. Nëse vjen urdhri, ata duhet të reagojnë. Ky grup se dalloshin nga armët ata, edhe nga pamjet mbaj mend atë ditë, por edhe nga shikimi prezencë se kanë patur një fushpamje shumë të mirë mbi protestën. Nëse shikoni edhe pamje që kryeministri ka patur një rrëfim, nuk është më siç është sot, ka patur një rrëfim të jashtëm dhe përveç rrëfimit të jashtëm ka një rrëfim të brendshëm me tel me gjëmba, gjumë popullore, tel gabion, i cili u vendos aty që të mos të kaloj, a ishte si të mund kufiri i sigurisë. Dhe në fakt, garda dera aty rezultoi dhe i ka mbajtur fizikisht.
tek dera është thyer disa herë. Dera është tentuar të vjet brenda me shkopi ngome, ata ai drejtuesi që ka qenë aty, që s'është më, por që s'është më në gardën e Republikës, mbajmën ka qenë një kampion kombëtar në mundje. Ai i ka larguar ja kush me shojmë dhe mpamje aty, tek hyrja ata e kanë mbajtur dhe kanë kontrolluar deri aty. Pa që nevojë të qëllohet në mish, është qëlluar me fyshek manovër në ajer, është qëlluar me fyshek luftarak në ajer, sepse puteshin degat e pishës, në ne shikonim, që degat e pishës nuk puten nga fyshek manovër, puten nga fyshek luftarak. Kur është dhënë urdhri, kështë të qëllonin në mish? Në moment që është dhënë urdhri, para se të putë urdhri, komandanti gardës thotë, bëj një armët gati dhe kur të them mund, do të qëlloni në trup. Dhe momentin kur i pe të urdhri për të qëlluar, thuhet, bra, mbas i thot të instruktazhin e parë, i thot, ky është urdhri. Dhe, kur e jep urdhrin, flet me komandantin e njësisë speciale, mos gaboj në atë kohë ka qenë Alfreda Mecenaj, por ka zhurtuar që ai nuk ka qëlluar vetë, ose duke të i ka patu atë strukturën peshe, ata dalonin dhe nga armatimi që kishin, do thot që ishin përzjedhur 5 njerës të trajnuar, të stërvitur, të aftë për të marë përsi për këtë e tyrë. Jepet urdhri dhe thuet, jepet ta-ta-ta në gjakos. Për 7 sekonda, dëgjohen breshërit e MP5-ave, janë ata automatik të shkurte që përdor të garda, dhe të shtënat e pistoletës, sepse pistoleta është ma afër me radio, dhe me sa duket komunikusi në radio, në atë kohë generali, nuk ka patur mundësi që ta, ose kohë që ta fiki radion, por ka gjuajtëm dhe sa radio është e hapur. Dhe dëgjohen dhe të shtënat ati, për ndaj dëgjohen me qartë të shtënat. Okej, dëgjohen ato në... Po dëgjohen 8 shtëna. Nga audioregistrim. 8 shtëna që verifikohet pasaj nga ekspertiza që ishë bërë armës që i ka përdoru. Dhe me njëherë a jep urdhë që ndaloni. Pra për 7 sekonde e shka për zjarë. Dhe mbasi jep e urdhë ndaloni, me gjakëtëci aty nuk flitet fare për... Qëfar pasoj është pati nga të shtënat. Pra nuk ka pasur panik fare. Asi ka të plagosur, asi ka të vërarë, po kanë vazhduar dhe i kërkon municion shtes. Thotë, ruani municionin, e para, dhe dyta kërkon municion shtes, sepse e kanë konsumuar, bajmën nga pamjet vizive, ati kush ishe fishtabit, njësi speciale, Agim Lupo, a i qëllon, më përpes a e shumë kolaj karikatorin, shumë shpejt, e ndërron, vendosh karikatorin tjetër, pra dhe pra ne kërkon municion shtese, sepse kërkon municion shtes, për të parapri një situatet tjetër, dhe komunikimi vazhdon tjetë shumë i ftohtë, si ku s'ka ndodhur asnjë gjë, dhe më edhe mua më duke shumë e çuditshme. Në një moment kur mbyllet regjistrimi, dëgjoj vetëm momentin kur komandanti i gardës komunikon me varësit e ti dhe u kërkon atyre të dhëna për dëmtimet që ka mësuar efektiv i gardës. Nëse ka të lënduar, nëse ka të plagosur, sa të plagosur janë, pra u kërkon një bilanc. Por pra si moment, ata nuk flasin sa të dëmtuar ka në turm, apo për pasojat e zjarit që të hapën ndaj turmës. Pa tjetër që njëse janari si protest, ishë protest, për shkak nëse se ne duhet vendu situatë. Se ke thënë në një dalje të ndën televizive që kjo është 21 janari dojet një gjyshë dhe përndjeki gjithë jetën Berishën? Pa tjetër, sepse është një ngjarje që ka kulmuar me të vrarë. Me të vrarë, nëse, nëhon, aty njëherë nuk duhet qëllohet, ndaj protestusve nëse ta janë të parë matosur, edhe në qofë se ta kalën garda, sepse janë të parë matosur. Se pashë një paralelizm dje mos gaboj dhe e nxirrni me ngjarjet që ka ndodhur në Capitol Hill në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ata që hynë në godinën e Kapitolit ishin njerëz të armatosur. Në Amerikë mbajtja e armës lejohet me ligj. Dhe njerëzit që hynë pra mbështetësit e Trumpit, që hynë në Kongres, ishin të armatosur. Në fillim, siguria e Kongresit u mundua që të më shkaktonte viktima, por kur pa që po rrezikoi jeta e senatorve, ata hapën zjarr në pjesën e brendshme. Pra ata nuk goditën jashtë. Në vetëm para një muaj gjysmë kam qenë. Edhe ju solla vërdall edhe me këtë për të kuptuar që si ndodhi ajo ngjarje dhe duke krahasuar edhe me ngjarjen tonë. Nuk është hapur zjarr për asnjë minutë jashtë ambienteve të Kongresit. Sepse duhet mbaj përgjegjësi ose edhe pse ishin të armatosur. Tani, pse është kjo ngjarje? Sepse, shiko, ne kemi një, si themun, Tirana ka një simbol që është bulevardi dhe shmurët e kombit, dhe që është shumë që është bërë, dhe kur e shofë momenti që është bërë, ka patur një batut shumë të famshme. Pra, kemi parë qytete pa bulevard, po bulevard pa qytet, nuk kemi parë. Dhe në fakt, momentin që është ndërtuar bulevardi, nuk ka patur asë një godin, përveç godinave që sot, nuk e filluar të bashkijë e Tiranës, Ministria Brëndshme, dhe Hotel Dajti, pjesa e Tiranës është bosh. Pra, është bërë një bulevard pa u bërë qyteti. Por kjo pati një të mirë që atë bulevard kemi dhe sot.
dhe ai bulevard, Ronit Fatit, mba në emrin dëshmorët e komit. Të vetëmi dëshmorë në atë bulevard, edhe pse ka kaluar fashizmi, pse ka kaluar sistemin komunist, të vetëmi dëshmorë në atë bulevard, janë katër protestus janë bërë dëshmorë të dheu, realisot. Pra, kjo është ironia tjetër. Gjëja tjetër, pse Berisha e ka përgjegjësinë për atë që ndodhi aty? Sepse nëse Berisha atë ditë do të ishte larguar nga Godina, gjë që ja kërkuan, dhe drejtuesit e policisë dhe këta të gardës, sepse pa Berishën aty ata do ta kishin më të lehtë menaxhimin. Me Berishën aty, i cili tregon edhe forcën e Berishës që unë dhe arrogancën ndaj opozitës, por nga ana tjetër, qëndrimi i Berishës aty i motivon, unë kam qenë aty dhe kam ditë ku protestuesi në momentin, morën vesh Berisha vazhdon të jetë zyrë, a keni parë ndonjëherë kur shkon opozita, është Rama në zyrë, s'është Rama. Dhe ata e trajtojnë këtë gjë si një, e trajtojnë Ramën si një frikacak i cili ja mbath dhe nuk është në zyrë. Por, në fakt... Por, gjithësi dhe në logikën e protestusit është simbolike që ne posunojmë kryeministrin duke ditur që a i së është brënda. Por, e di që është brënda, i rritohet. Në momentin, shiko, si them, institucioni kushtetus që ruan garda e Republikës, nuk është Godina, është kryeministri. Pra, garda kujdeset për jetën e kryeministrit. Kryeministri Fatos Nano në 14 shtator të 98-ës, iku nga Godina, hynë protestusin Godin, bënë që farë bënë, dojgjën kryeministrin. Në basë një jave, kërëministria u rindërtua, u bë, u riparua dëmët, kurse Berisha si ngelen aty. Tjetra, pse është përgjegjës Berisha për atë? Berisha është përgjegjës për mënyrën se si menaxhoi pjesën mbrapa, po heqë pjesën para, unë t'ja lëm hetimit. Edhe pse unë mendoj që 20 janari ka patur shumë prova ndosje, por gjykata nuk ka dashur t'i shojë, jësë s'ka parë, sepse mbi ato prova doli vendimi i gjykatës Strasburgut, i cili ka identifikuar çdo përgjegjësi që ka qenë aty. Strasburgu nuk heton, thjesht shikon çfarë ka ndosje. Dhe vendimi i tyre, që për mua është një, do të jetë një busull për spakun, sepse ata kanë përkufizuar çdo gjë deri në detaje, pra do thotë që dosja ka qenë e plot. Ka një avantazh tjetër spaku që prokurinë e apelit, pra në gjykimin e apel, prokurinë ka përfaqësuar Altin Dumani, që sot drejtuesi Spakut, dhe prandaj ne kishim besim dhe donim që materialin t'ja hapni vetëm Spakut dhe jo prokurisë Tiranës, sepse mund t'na humbiste, mund dëmtojë si provë, siç janë dëmtuar provat tjera, dhe për fat mirë bëm mirë që s'e dorëzuam, dhe që ja dorëzuam Spakut. Tjetra, pse Berisha është përgjegjës? Sepse Berisha, me një herë mbas ngjarjeve, doli publikisht, së pari tha, vrasjet janë bërë nga turma, janë bërë nga opozita. Pati ndryshime të variantë. Me njëherë, dhe tha, garda nuk përdor armë të tila, policia nuk armë të tila. Mjekët e spitalit të traumës, për spitalit Lusarak, që dole me njëherë, se që donin mjekët, ata si janë mjek ekspert, mjeko ligjor, ata thanë që vrasit janë bërë nga afer, dhe janë bërë nga armë që si ka policia. Që pun kishin ata? Kjo gjo u bë, për të shpërgjiduar dhe jetimin e prokuris, por pati një efekt të mafën publik. Opozita atë dit ka qenë e shpartaluar në mbrëmje, sepse gjithë përgjësia për shkundet e opozita. Doli video pasaj e Gjagjajt... Partia Socialista së kohë, e? E Gjagjajt me qadër. Gjagjajt me qadër vrau zirë rejësit. Pra, deri në mesnatë, kur dolem pamit realit të vrasive, ishte ky skenari, dhe çdo gjë ju... E besove në ndonjë moment? Apo? Unë nuk isha nevojt besoja e gjithë, sepse unë kam qenë në protest, që nga filimi, dhe unë përdori atë dit, dhe unë e urej teknologjin, por atë dit përdoja një telefon Samsung, duhet jeti vitit 2000, i cili nuk ishte as internet, dhe unë nuk baj internet, deri nga 2016, anë për telefonë nuk kam bajtur internet, dhe aji telefon kishte vetëm valet e radiove ose të televizioneve. U më tepër, si ish gazetar sportit, sporti aty dëgjoja ndeshjet në fundjavë nga emisionin nga njëra ndeshjet tjetër, përka që përdorja. Por atë dit e kam bajtur në kufje për të dëgjuar nga televizionet se çfarë po ndodhte. Dhe unë nga bulevardi janë mbarguar rreth orës 10 e 15 minuta në mbrëmje. Pra unë kam qenë gjithkohës aty. Unë se kisha parë këtë pjesë që kishin dalë to videot e tjera. Se dija këtë gjë. Por atje nga ty kam patur bindjen aty dhe nuk kisha diskutim që vrasi bëri garda, sepse pozicioni që kam patur ma lejonte, e kam parë me sytë lirë ku ka ndodhur. Gjaj që vrasit kanë ardhur nga garda, nuk kanë nga protestus. Shiko, në qofë se protestusit atë ditë do të kishin hapur zjarë ndaj policisë në filim dhe gardës Republikës aty do të ishe bërë kasapan. Një arme vetëme, po të hapte zjarë aty,
do të ishte bërë masakër. Shikoni, edhe nga pamjet që dalin, momenti që ka ndodhur vrasja, duket që intensiteti i Karan janë shumë pak protestuese se ç'ishin ditë. Se ka nikur normalisht. Po sepse protesta ka nisë 2 orë gjysë për para. Pa. Pra, dhe pjesa tjetër, ku është përgjegjësia e Berishës? Përgjegjësia e Berishës është tek pjesa se si ai e mori në mbrojtje, që s'kishte nevojë ta merrte në mbrojtje. Se si ai mori në mbrojtje institucion dhe se si ai pengoi hetimin. Ai nuk lejoi që drejtuesit e gardës dorëzoheshin. Më bani mend ai doli në ekran për krah tyre dhe i tha këta janë heronjtë tanë. Dhe këta tha duan të na lëmë pa mbrojtje. Tjetra, ai nuk i lejoi për 3 ditë me radhë trupat e gardës të dilin nga kryeministria, ata mjekoheshin ambulancat sepse trupat e gardës u dëmtuan dhe ata u dëmtuan. Dhe u dëmtuan jo pak, dhe ata u dëmtuan goxha. Tjetra, kur shkroi prokuroria për të bërë për të fiksuar prova në ngjarje, nuk u lejoa prokuroria të hynte brenda. Pra e lan jashtë. Dhe prokuroris ju dhan prova çfarë donte shteti tjetra. U ngrit një komision për të shmangur hetimin e prokuroris, u ngrit një komision parlamentar i cili nuk bëri gjë tjetër veçse pengoi hetimin. Dhe pastaj doli varianti tjetër i shkryeministit Kos, i cili tha që këtu ka patur një puç, në të cilin ka marrë pjesë dhe presidenti i Republikës dhe prokurorja e përgjithshme, pra ai sulmoi institucion. Këto janë prova publike. Kam vetëm pak minuta. Dua të të pyes përpara se ndalemi shumë shkon publicitet, do kthehemi përsëri për të folur për skajet SC, po dua të di tani si shkoi në SPAK. Thirrja, dorëzimi i audiopërgjimit, nuk e di. Shiko, praktikisht. Dhe sa beson realisht që mund të shkojë deri në fund dhe sa ndryshim mund të sjellë ky audio regjistrim, më saktë? Shiko. Në çështje. Do të kemi një gjë parasysh. Hetimi i parë nuk është bërë si hetim, nuk është bërë i plot. Pse s'është bërë i plot? Asnjë nga drejtuesit kryesorë të shtetit dhe të opozitës sa sa ditë nuk është thirrur. S'ka dëshmuar as Berisha, as presidenti Bamirtopi. Bamirtopi ka bërë një libër me kujtime që të fletë për atë ngjarje që mund t'i shërbejë shumë hetimin. S'pak. Sepse është presidenti i Republikës. Presidenti i Republikës merrte informacion nga të gjithë agjencitë e tjera. Okej. Një. Tjetra, nuk ka dëshmuar prokuroria e përgjithshme, e asaj kohe, Ina Rama. Nuk është thirrur ministri Brendshëm asaj kohe, Luzim Basha. Sot Luzim Basha nuk është më lati Berishës. Dëshmia e tij mund të jetë shumë e rëndësishme, siç mund të jetë dëshmia e Berishës. Tjetër, nuk ka dëshmuar kurrë shefi i opozitës i asaj kohe, Edi Rama, i cili sigurisht në një pozicion tjetër, në një këndvështrim tjetër, sot mund ta ndihmojë shumë hetimin. Dhe mbi të gjitha, sot nuk është më situata mbas 2011-s kur Berisha ishte në pushtet. Sot njerëzit nuk kanë më frikë, mund të flasin, mund të tregojnë realisht se çfarë ka ndodhur. Në materialin që është dorëzuar, janë kodet e komunikimit të tyre. Për shembull, aty përdoret kodi Tufani, Tufani 1, Tufani 2, Tufani 4. Përdoret kodi Luanut, përdoret kodi 260, përdoret kodi Diamanti, përdoret kodi Korapi. Të gjithë këto kode identifikojnë drejtues të lartë të gardës, të cilët në fillim e kanë mohuar këtë gjë, që ka patur komunikim. Ja që është komunikimi. Dhe ata thirrën njëri mbas tjetrit. Kush është avantazhi sot? Ata të gjithë nuk janë në një trup. Një pjesë e mirë e tyre sot janë në krahun tjetër. Janë me majorancën dhe ata mund ta ndihmojnë hetimin këtë gjë. Tjetër, aty janë un kam identifikuar emra drejtuesish të lartë të gardës Republikës dhe policisë shtetit që komunikojnë në radio, të cilët nuk i kanë parë në materialin e dosje si ka shkuar për gjykim. Të gjithë këto element së bashku mund të ndihmojnë në zbardhjen e hetimit të vërtetë. Po ky për mua është shansi i fundit që ka drejtësia shqiptare për të dhënë drejtësi për një sjanar. Të kërkuan të ruash sekrete hetimore. Unë e quaj këtë si një, shikoj, vijë demarkacioni, pra aty është një ngjarje e cila ka vendosur në historinë e Shqipërisë para dhe mbasi sjanarit. Është një ngjarje që ne pam se si dhe u mendoj që çdo protest nga aty e mbrapa i bën protestuesit të mendojnë dy herë, se jo vetëm që mund të vritesh nga armët e shtetit, por dhe mund të fshihen provat dhe sot ne kemi dy të vrar pa autor. Patjetër që unë nuk më kam qëndruar më shumë se 3 orë aty, patjetër që hetimi ka çështën e vet, unë besoj që SPAK-u ka bërë një plan dhe do t'i thërresi një nga një, jam i bindur se këtë radhë do t'i thërresi të gjithë, kemi për t'i parë. Nga të gjithë, Bamirtop, të gjithë, zinxhiri komanduese sa i kohë, dhe këta që janë sot në pushtet, dhe që kanë qenë në atë kohë aktorë, sepse hetimi do t'jetë shterus, nga fillimi dhe në fund, nga qëndrimi që kanë bajtë opozita, deri tek vrasja. Pavarësisht se hetimi duhet prevalojë mbi kryesisht mbi krimin që është mirën, krimi mirën, aty janë vrasjet. Çdo gjë tjetër do të ishte mbyllur. Depozitimin e këtij elementi të ri që ndihmon hetimin, për mua thash edhe pa këtë aty kishte plot element, për mua kjo është mundësia e fundit që ka shteti jon për të qetësuar shpirtat e të vrarëve, për të qetësuar familjarët e tyre dhe të gjithë ata që kanë qenë atë ditë.
edhe për të lehtësuar, edhe përgjegjësinë, nuk ka përgjegjësi gjithë garda për atë që ka ndodhur. Nuk ka përgjegjësi gjithë personash. Gjithë policia e shtetit për atë që ka ndodhur aty. Policia se cili duhet marrë përgjegjësinë për atë që ka bërë që nga ai moment dhe ajo duhet shërbej se si duhet menaxhohet çdo protest në këtë vend dhe sa vlen jeta çdo protestuesi. Shikoj, të vrarët nuk janë brenda gardit kryeministrisë. Solla si shembull gjëran e Kapitolit në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por Faik Myrto është për te bulevardit. Është te kryesia e kuvendit. Zyfer Veizi, që është i pari aty, është me duar në xhepa. Tjetëri, Ekuran Deda është në platformën e Top Channel, aty kishte vetëm gazetar dhe kameraman. Pra, është në Via Ajrore mbi 50 metra. Dhe Alex Nika është thellë në bulevard, është gati 70 metra. Pra nuk është se janë duke cënuar metra. Pra, këta nuk kanë asnjë lidhje, nuk kishte asnjë mundësi, asnjë arsye, asnjë motiv që ti mund t'i vrisje dhe t'i ekzekutoje këta njerëz. Është si të ndodhte mbrëm një ngjarje e tillë. Pra, kjo ngjarje është shumë e rëndësishme dhe kjo duhet të ketë, thash, edhe për intensitetin e sulmit që është brenda policisë, protesta e mbrëmshme nuk kishte intensitetin e asi afroi 21 janarit, por ne duhet vendosemi në kontekst si kanë qenë zhvillimet atyre, si janë zhvillimet tani, çfarë ndodhi në atë kohë, thash, jetët e njerëzve janë të parikuperueshme. Dhe prandaj unë edhe në debatin që kam bërë publik në media me pata mundësi një debati drejt për drejt me zotin Berisha, kam bërë pikërisht për këtë gjë. Sot ajo ngjarje nuk ka më, ne duhet të shpëtojmë hipokrizisë që ndodh çdo 21 janar. Me atë ceremoninë që vetëm vendosin ta lule, nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë, ata e bëjnë familjarët vetë atë ceremoninë. Jepuni drejtësi atyre që qetësojnë shpirtat e shqiptarëve, jepini atë që meriton çdo njeriu që ka përgjegjësi për ngjarje. Që nga fillimi deri në fund. Nuk mundet më të vazhdojmë, ta zvarrisim, ta fshehim dhe të fshihemi mbas gishtit kur e pa gjithë shqiptarët e pa gjithë bota se çfarë ndodhi. Kush vrau dhe kush u vra? Një hapësirë publicitare do të kthehemi të flasim për Sky ECC dhe Enkroçat. Mirë, kthyer, do të flasim për Sky ECC dhe Enkroçat. Në fakt shumë është folur pafundësisht lidhur me mënyrën se si janë zbuluar biseda, emra, politikanësh, njerëzve të botës së krimit e të tjerë me radhë, por a është vetëm një, po themi, legjendë kjo që flitet për Sky ECC, apo do kemi ndonjëherë gjëra konkrete? Po besoj që deri tani Sky ECC dhe Enkroçat, pra të dy rritet e kriptuara, të dhënat që janë përftuar prej tyre, i kanë dhënë një ndihmës jashtëzakonshme SPAK-ut. Mendoj që SPAK-u mbi 80% të punës vetë e ka të lehtësuar për shkak të informacionit që ka marrë nga të dhëna që kanë ardhur nga Europoli dhe Eurojusti dhe po ashtu të dhëna që kanë ardhur nga vende si Belgjika, Franca dhe Holanda, sepse ato kanë patur pjesën dërmuese të material. Duhet kemi që parasyshe që jo të gjitha të dhëna të Sky dhe të Enkroçatit janë vënë dispozicion drejtësisë, sepse hakerimi i tyre ka filluar, domethënë gati një vit pasi aplikacioni ishte në kulmin e vet. Por ato janë të mjaftueshme për të dëshmuar se çfarë ka ndodhur, se si funksiononte jo thjesht Sky, nuk ka vetëm të dhënat e botës së krimit të organizuar. Aty janë komunikimet e biznesit, e politikës, janë mënyra se si janë dhënë tendera, se si janë financuar dhe se si janë organizuar fushata elektorale. Pra kemi parasysh Sky, ka qenë dhe Enkroçati fillimisht dhe Sky, kanë qenë dy platforma komunikimi që presupozoheshin që ishin super të sigurta, se prandaj kanë qenë të përdorura, kanë qenë platforma të cilat në vetvete nuk është platforma kriminale. Okay. Është ata që e përdorin dhe mënyra për ata që e përdorin, si e përdorin, ajo është kriminale. Pra në vetvete nuk ka qenë platformë. Unë mbaj mend që kam dhënë një intervistë për Daily Express në Angli, mos gaboj, duke qenë data 16 gusht e vitit 2020, i cili përbën denoncimin e parë në rang kontinenti për Sky-in. Atëherë u shfaq. Po, që është një platformë, jo Sky ishte, po që është një platformë që përdoret nga krimi organizuar. Okay. Kujtoj që gazetarët britanik ishin këtu për të bërë një shkrim. Ishte goditur Enkroçati, se ka qenë Enkroçati përpara. Dhe nga të dhënat e Enkroçatit, në Scotland Yard organizoi një operacion masiv në Britani dhe u kap një numër rreth 709 shqiptar.
dhe u cilësua si shkatrim i mafjes shqiptare. Dhe gazetarët britanik ishin ardhur me të ide për të pyetur dhe për të më intervistuar në lidhje me goditjen që ishte dhënë krimit organizuar shqiptar. Dhe unë them që persona që ju keni goditur nuk është asnjëri i rangut lart, asnjëri në rang bosi, madje as në rang mesatar. Ju keni kapur thjesht shpërndarës në nivelin ulët. Sepse, dhe kam dhënë arsye pse, sepse këta që janë goditur, janë vazhdojnë akoma të punojnë me Enkro. Ndërkohë, bosët në nivelet e larta të krimit të organizuar, përdorni kishin kohë që kishin kaluar tek SKAJ. Dhe nga ky moment ata ndryshuam dhe temën e historisë do publikoni. Nuk u morën më me Enkro chat në operacionin, thash ju keni kapur vetëm spaçator, nuk e keni goditur krimin organizuar shqiptar, sepse ata kanë ikur përpara se të kryej ky operacion. Duke që media angleze, mos gaboj diku nga viti 2016, filloi ta ekspozoi kriminalitetin shqiptar, ta sulmoi, pastaj filloi Scotland Yardi. Në këto kushte, ata që janë drejtuesi në vitin lart nuk mund të rrezikojnë. Ata u zhvendosën nga Britania, erdhën në Belgjikë dhe në Holland, ku janë portet kryesore të zbarkimit të lëndës kokainës. Vis Martina e vërtet përdorte SKAJ-t se doli kjo historia me zotin Gazmend Bardhi, jo mesazhi, jo është fake, jo është i vërtet, jo. Të paktën nga aq sa un kam njohuri, Vis Martina jo thjesht përdorte, por ka përdorur një numër, sepse ai mund ta përdorte një numër të madh të pajisjeve SKAJ, pa mund të pasur edhe 10 dhe 15. Nuk ka pasur asnjë kufizim për të. Ti mund ta përdori një SKAJ për të komunikuar vetëm me një person. Pa, se SKAJ ndryshe nga BlackBerry, dhe kjo është se dëgjoj vazhdimisht edhe kolegët tanë që flasin, thoshin që SKAJ është shumë i shtrenjtë. SKAJ abonimi bëhet në Tiranë, aty ku është dollari, kanë qenë 2 pika dhe nuk ishte kaq i shtrenjtë sa i bëjnë, ishte vetëm 150 euro në muaj. Okay. Ndërkohë telefonat me kontratë që ne kemi patur në media shkonin shumë më tepër, se më mend që bëja sherr me shefin e financës se gjithmonë na i fatoronin ne ato, edhe sa pagonim dot, s'kishim lekë të pagonim, pra na i mbanin nga rroga për pagu telefonin me kontratë. Një SKAJ, edhe më shumë mund të ketë patur, por disa kodet paktën sa mbaj më tund që i diun që komunikonte. Nuk është një gjë e veçantë pse ka komunikuar. Me SKAJ kanë komunikuar, ka patur politikan, ka patur funksionar zyrtar, ka patur njerëz të drejtësisë, ka patur biznesmen, ka patur njerëz thjesht varet për çfarë donte. Për çfarë e përdor? Për çfarë do ta përdorësh ti? Do të mësoshmërisht të kesh përdorur SKAJ. Po e kanë përdorur dhe nuk e ka përdorur. Ai që ka komunikuar, domethënë e ka përdorur për të komunikuar, ka dashur një formë të sigurt komunikimi. Po jo gjithkush e ka patur të SKAJ-in, domthonë në përdorim e ka përdorur për aktivitete kriminale, thash. Ka patur biznesmen që e kanë përdorur se donin në mënyrë, janë bërë tendra, thash. Qartë. Po. Dhe të gjitha këto të dhëna, tashmë të siguruar fillimisht nga autoritetet franceze, që janë vënë dispozicion autoritetet shqiptare, ato kanë një fusnot, kanë një yll poshtë, ato që kanë ardhur në Shqipëri, dhe thuhet këto duhet përdoren vetëm për trafikun e narkotikëve. Pra kryesisht për trafikun e drogës. E kanë një asterix atje, pavarësisht se ne po i përdorim për çdo gjë. Të dhënat që kanë ardhur, i kanë shkuar SPAK-ut, SPAK-u ka bërë identifikimin edhe nëpërmjet bashkëpunëtorëve të drejtësisë që kanë përdorur telefona vetë dhe ata kanë dhënë SKAJ-n vetë çfarë ishte. Ishte një telefon, çdo telefon iPhone ose telefon smartphone, në të cilin aplikohej, s'kishte nevojë të kishte numër, ishte pa numër, instaloi programi dhe ti më bëje abonimin çdo 3 muaj ose 6 muaj, se prandaj thonë që dukej shumë se për pagon çdo 3 muaj ai shkon 450 euro. Pra, dhe ai mund të instaloj kudo. Enkro ishte i veçantë. Enkro dalloi fare qartë se si ishte më i madh si telefon, do ishte duke si iPhone 15-a në përmasa, ishte i bukur, kurse këtë mund të instaloj kudo. Pra, Enkro dalloi kur hyjën për lokalet e Tiranës, u mund ta dalloja se kush po përdorte Enkro. Nuk ishte Enkro kaq, ai ishte më i kushtueshëm se SKAJ, nuk ishte kaq i përhapur sa SKAJ, madje edhe programi që doli mbrapa që e futi FBI, anom mos gaboj, e mbajti 6 muaj. Po SKAJ ka dal pas Enkros. Patjetër. Okay. SKAJ u fut mbas Enkros dhe SKAJ fillon aktivizimin e plot diku rreth korrikut të 2019-s dhe në mars të vitit 2021 SKAJ ka rënë. Është kryer operacion i madh në disa vende të Bashkimit Evropian dhe SKAJ si platformë ka rënë. Pra, mas marsit 2021-shit nuk ka më SKAJ. Dhe besoj këtu ishte edhe gabimi te pyetja që bëre ti i zotit Bardhi, sepse ai e vendosi në 2023-shin. Pra. Ajo bisedë nuk është se nuk ekziston, por është bërë në nëntor, ose dhjetor të 2020-s. Nuk është bërë në 2023-s, s'kishte SKAJ. Është thotë nuk ekziston.
ka ndaluar si platformë. Jo, jo, çdo të thotë që thua, ajo bisedë nuk është se nuk ekziston. Ajo bisedë, pra ai komunikim, mund të jetë në dosje. Po. Por nuk është në atë kohë që zhvendosi. Zhvendosja me 3 vite që bëri Barthi, çfarë bën? Mbas 3 vitesh nuk është më ministër. Ai që ishte në 2020, okay. Është një ministër i ri. Në 2020 nuk është Moncula që është sot, që u sulmua sot. Është një mondi tjetër. Dhe duke e zhvendosur, pa dashur, ose me dashur, nuk e di pse ka bërë, por unë besoj që e ka bërë pa dashur, se ka ditur këtë gjë tjetër, ai duke tentuar ta përdorësh në aktivitet politik dhe opozita mund t'i përdore dhe mund përdori çdo moment. Pra, krijon të situatë. Dhe me një herë do të vi reagimi, do të thonë, shiko, nuk ekziston në këtë kohë. S'ka pasur në atë periudhë. Nuk ka pasur në këtë periudhë. Tani, bëju një pyetje tjetër shumë e thjeshtë. Ora, Sky ka rënë në mars 2021-shit. Çka ka bërë krimi organizuar? Çka ka bërë korrupsioni? Ka ndaluar komunikimin? Jo. Ka forma të tjera pa fund, ka rrjete të tjera, përveç sinjalit e Telegramit, që ti e shef gjithandaj, dhe që janë shumë masiv, ka rrjete të tjera të kriptuara, kod për përmendjen Pandora. Pra janë rrjete gjithmonë to lloj si krimi organizuar, si bota e biznesit, si zyrtarët e korruptuar, do të përdorin forma komunikimi që të mos përgjohen, që të jenë të sigurt pa patur mundësi që të atakojnë tjetrin personalisht. Dhe gjithmonë do hulumtojnë të gjejnë forma. Para 2 javësh u rrëzua një aplikacion tjetër në Australi, Ghost. Pra, po, Ghost. Vazhdimisht do të ketë forma të tilla. Tani, Europoli në Mosgaboj. Po, cili është shërbimi i maf? Autoritetet ishin autoritetet australiane, pra ishin gjëja. Edhe ata përdorte kryesisht narkotrafiku, por ai ishte nëpër masa shumë të vogla se Sky apo se Encrochati. Tani, me të dhënat e Sky, mbaj mend shefja e Europolit atëherë tha, për herë të parë ne ishim në pozitën sikur ishim ulur në intrujes me të gjithë bosët e krimit ndërkombëtar. Nga të dhënat që pan aty, por të dhënat e Skyn ka një problematik tjetër, që ti duhet ti marrësh ato të dhëna, duhet hetosh nga ato duhet të shërbejnë si indicie, si prova direkte, po si indicie që të çonte prova direkte. Pse? Dhe tani ka një çështje në Shqipëri. Pra çështja ka shkuar gjykatën kushtetuese. Çfarë do të bëhet me të dhënat e Skyt dhe të Encrochatit? A do të konsiderohen ato si prova apo jo? Gjykata gjermane, gjyqtari gjerman i Berlinit ju drejtua gjykatës europiane të drejtësisë në Luksemburg. I bëri vetëm një pyetje. Pra, ai tha, çfarë është të dhënat e marra nga Sky dhe Encrochat? Janë përgjim masiv ose jo? Dhe përgjigja i erdhi që është përgjim masiv. Përgjimi masiv është ndaluar. Po pra, shkelje, kështu që s'mund ta konsiderosh. Është ndaluar. Pra, në qoftë se ti do ta përdorësh si tek ne do konsiderohet? Pikërisht, prandaj është interesante gjykimi në gjykatën e lartë, por po them, përgjimi masiv është ndaluar. Pa. Për çfarë shërbejnë të dhënat e Sky? Të dhënat e Sky çfarë shërbejnë? Të dhënat kur komunikon një prokuror, një gjyqtar, një zyrtar, ajo ka një orë dhe një datë. Dhe ai ka marrë një vendim. Një oficer policie ka bërë një raport shërbimi. Një gjyqtar ka firmosur vendim gjykate. Një prokuror ka firmosur një proces verbal. Të gjitha këto, nëse përkojnë me atë që thot në Sky, me vendimin që ka dhënë prokurori, me vendimin, me urdhën që ka dhënë oficeri policisë, atëherë këto përputhen, sepse dhe fjali e fundit ta mbyll këto. Na Sky ka kaq shumë të dhënë, sa në qofë se ti i mirë të besushme, të gjitha ato që thonë ata aty flitë, nuk është problemi që vetëm kush ka patur Sky, ata flasin për të tretët dhe aty bëhet nami. Dhe aty ka gjëra që nëse do të dalin, pra na i spaku i ka ndaluar publikimin e tyre, sepse ti mund të kryosh një mjegullaj kaq të madhe dhe mund të akuzosh gjithë kënd. Flasin personajet botës krimit me njëri tjetrin. Njëri i thotë, unë i dhash 5 milion euro ministrit ose kryeministrit. Tani, ti duhet vërtetuar ministri i ka marrë ose jo. Nuk mund të por nëse kjo del, nëse kjo shkputet nga kuptova. Konteksti dhe kjo publikohet, kjo krym e di çka ka aty se për fat të madh Sky ka qenë në fushatat elektorale, ka qenë në fushatën elektorale në vitin 2021 dhe ti do të shikosh pra deri në mars se zgjedhja kanë qenë në prill, por deri në mars Sky ka qenë aty dhe ti do të kuptosh se si kanë se si ata kanë komunikuar, se si ata kanë shpërndar, se si ata kanë financuar dhe ti mund të vesh sot fare mirë se këto sjell Sky. Pra Sky ka një sondazh ose një, po them, një kamër që ti ke futur brenda në thellësitë nën tokës dhe shikon nga korriku i 2019-s deri në mars 2021-shit se si kanë funksionuar. Prandaj një pjesë kur dalin ato të dhënat, aty duket që është një intrigë e madhe. Aty
çdo gjë që ka ndodhur aty brenda, domthonë nëse e nxjerrë në konteksti, me të vërtetë duket një wow. Por merr çdo komunikim, çdo regjistrim, çdo përgjim që bën spaku dhe sot e kësaj dite, se ka pajisje shumë të mira siç ka patur. Dhe, edhe, dhe gjithmonë nëse ato publikohen duke u nxjerrë nga konteksti, ato patjetër shkaktojnë problem shumë të madh dhe dëmtojnë hetimin. Kështu që në këtë prizëm është shumë interesant për të parë cili do të jetë vendimi i gjykatës kushtetuese. Nëse do njëra apo jo si provë në Shqipëri, si do ta vlerësojnë ata, sepse këto çështje që po gjykohen në Shqipëri, një ditë do vënë gjykatën evropiane. Dhe atje veprojnë ligjet bashkimit evropian. Nuk janë më, se ne jemi një vend sot jemi thjesht anëtar, por nuk jemi pjesë e territorit të bashkimit evropian. Procedoj kushtetuese janë faktësh në dorë të tyre. Patjetër. Un po them, më thashë pak më parë spaku, nëse nuk se mos gjysmë spaku, që jeton krimin organizuar. Nëse nuk do të kishte të dhënat e skajit dhe ngroçatit, pra do të kishte një problematik shumë të madhe për hetuar. Ato të dhëna kanë dhënë kaq kontribut sa shikoj vetëm po t'ja vetëm një shifër. Niveli i vrasjeve në vend ka rënë në mënyrë drastike. Të gjithë personazhet e botës krimit. Shkëputur komunikimi, aty, pra. Jo thjesht shkëput komunikimi. Këto komunikime kanë ekspozuar ata, sa ata komunikojnë prapë, dhe një pjesë ose janë larguar nga Shqipëria, kanë ikur në Dubai, ose kanë ikur në Amerikën Latine, ose janë fshehur për të qëndruar larg kundërshtarëve dhe agjencive të zbatimit të ligjit. Oxha, shumë faleminderit. Faleminderit ju. Për kohën. Shumë shkurt publicitet, kthehemi përsëri bashkë. Të enjtë, presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan do të vizitojë Tiranën, do të takohet me kryeministrin Edi Rama, po ashtu dhe me presidentin Bayram Begaj dhe i gjithë takimi bëhet në kuadër të inaugurimit të xhamisë së namazgjas. Për të diskutuar pikërisht për mënyrën si do të procedohet, kush do ta kontrollojë xhaminë të tjerë me radhë, unë do të ndalem të diskutoj me Bora Zukali, të cilin e kam në studio. Faleminderit shumë zoti Zukali për kohën tuaj dhe kam në një lidhje direkte dhe dua ta përshëndes Enklit Pelarin, teolog. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Fillimisht, e nisme zotrin në studio e më pas lidhe këti Pelari për të folur pak për mënyrën se si do të drejtohet, nga kush, si do të vendoset e tjerë me ratë. Sa e rëndësishme është vizita Erdogan, një investimi madh, le të themi, i Turqisë për xhamin. Vërtet ashtu, një investimi i madh edhe për Shqipërinë edhe për Turqinë, një projekt shumë e veçantë, sepse xhamia në Namazgjas u themelua nga 2015 dhe e kia atëre afërsisht 30 milion dolare një buxhet kishte. Edhe kjo kurdoher ki vazhdoj këtë delte të arritë më e suksesshëm, sepse afërsisht kjo xhamia është xhamia më e madhe të Ballkanëve. Edhe për të falur njerëzit 5.000 veta, edhe përsipër nën tokës, përsipër tokës 6.000. False, ne kemi foton këtu, ma shpjego pak tani. Po. Është më e madhja, thua? Më e madhja e Ballkanëve. Edhe me 4 minare është. 4 minare ja simbolizon xhaminët e sultanëve. Okej. Okay. Edhe tani 5.000 njerëz. 5.000 njerëzat brenda. Në mjetet jashtë ku? Brenda edhe jashtë bashkë. Okej. Okay. 5.000 veta falen. Edhe komplet përsi për tokës, 6.000 metrë katëror. Superfaqja, po. Superfaqja është. Edhe brenda 3 kate autopark, parking, po. Disa sala për konferansë, disa dykjana, edhe disa për të ushqyer njerëzit, lokanta, disa restoranta të të kene. Kush mundet të hy brenda? Për të hyrë brenda të gjithë besimtarët edhe turistët të hyrë. Jo, vetëm... se ti the që do ketë dyqane, restorante e të tjerë. Mund të hyrë kushdo? Po, sepse ato gjerat fetare të të qitën, për shembol ato dyqanet Koran, ose disa gjera varje, disa aksesuare. Varse, po, të tjemë. Edhe ato salat të të bëhen disa konferansa për muslimanizm, për humanizm, për zhdojgje. Edhe dhe ato restorantet, kush ka nevoj, ati to, në Ramazan ose dhe ditat fetarve. Do të ketë organizim, pa tjetër. Pelari, kush e drejton? Tani fillimisht para se të vim ke xhamia. Se ne në Shqipëri këto merat kemi, kur bëhet ndonjë gjë, kush do ta drejtoj? Është e jona apo e Erdoganit? Problemi është që investimet turke në Shqipëri janë 3.5 miliard dollar. Janë gati 600 kompani turke që operojnë dhe 15.000 të punësuar. Marrëveshja dhe bashkëpunimi me Turqinë, ky është 99% i bashkëpunimit. Për të ardhur pastaj ke 1% që është xhamia.
Turqia bashkëpunon me Shqipërinë në sektor strategjik, do thosha dhe nevralgjik. Qoftë sigurisë, qoftë modernizimit të kanave, qoftë turizmit, qoftë bujqësisë, domethënë qoftë infrastrukturës dhe tregtin, synon që nga 1 miliard dollar pa tashmë 2 miliard. Pra, unë do të thosha që bashkëpunimi me Turqinë nuk është bashkëpunim xhamie apo religjioz. Duhet ta ndajmë qartësisht këtë pjesë. Së dyti, unë vetë kam rastisur në një takime përfaqësues dianet turk, kur kam qenë në Ankara, dhe më kanë thënë që fondet e kësaj xhamie janë mbledhur që në vitin 1992. Është një pikë pyetje e madhe, sepse si ka mundësi që atëherë? Pikërisht pra. Dhe ato pyesin më dërkohë ishte më i çuditur se ata, dhe si ka mundësi që gjithë kryeministët shqiptar nuk kanë pranuar pra që kjo xhami të ndërtohet. Ose më saktë nuk kanë lëvruar, nuk kanë lëvrifikuar mekanizmat se si ndërtohet pra kjo xhami. Dhe për të arritur pra në statin që jemi, kur kishim një vullnet politik të që më shumë që xhamia ndërtohe nga pala shqiptare, mbeti një nyje gordiane e pas zgjidhur pra që ishte kush do të menaxhoj xhamin. Normalisht Turqia nuk është shtet teologjik, për shembull, siç mund të jetë Vatikani që merret me pjesën e kishave, pra nuk ka, si më thon, autoritet të agrë dhe asumime të merret me këtë pjesë. Ka qenë thjesht një donacion që ata e quheshin që populli vatu e bën për popullin shqiptar. Dhe si funksionon normalisht është që Turqia e lën menaxhimin e xhamive në dorën e autoriteteve relevante vendase. Pra nuk menaxhohet nga Turqia. Këtu kemi një përjashtim të rregullit, sepse për momentin ata që janë sot në komunitetin musliman, nuk e dinë më të shoj përfaqësues, bëjnë pjesë pra nga pjesa gyleniste dhe kjo është një rast sui generis ku fjala bie nuk përfaqësohet për një komunitet fetar nga pjesa e njohur e besimtarve, por përfaqësohet nga një sekt i panjohur dhe është njësoj si shteti shqiptar mos të ketë marrëveshje me Vatikanin, por të lidhet pra me kishën unitariane që nuk njihet në Vatikan. Pra është një pikpyetje tepër e madhe. Po ju e keni si informacion të qartë se cili do jetë personi kryesor që do ta drejtoj? Apo nuk është ende zyrtar? Faktikisht është një drejtoria fondacioneve të Turqisë. Okay. U përfol që do ishte, kjo është një xhami që më fal është një agjenci shtetërore që merret me menaxhimin e objekteve të kultit, pra të cilat investohen nga Turqia. Dikur u përfol që do ishte një shoqat në Shqipëri, po e cila nuk është se u realizua apo nuk avancoi, por mendoj se këto janë çështje teknike që në një moment të dytë kur besimtarët musliman të përfaqësohen. Shiko, realisht. Të lutem se unë dua të di për shembull, te enten do vi Erdogan. Erdogan nuk do ta bëj për shembull, po themi zyrtar që ky person do të jetë, do të drejtoj xhamin, do të jetë, do t'i përkasti komuniteti, do të ketë këto, nuk e di, domethënë të ardhura, janë këto shpenzimet që janë bërë, detajet. Bora. Unë disa lajm kam marrë, sepse kush do të drejtoj, ajo privat nga social media e ka shpërndarë. Unë thot nga komuniteti... Riti social privat i ti. Po. Ajo Hoxha, ki të bi në Shqipëri, nga Turkia. Do të një hoxhë që do të vinë në Shqipëri nga Turqia? Nga Turqia, ajo e ka shpërndarë, atje të tjemë, atje të të drejtoj gjamine. Vetëm atë lajmin e kemi marë. Ky nga shkolla Imam Hatip e kam baruar edhe këtë vit e shper një organizim kampion ki kanë lexuar Koranin edhe ki i thëretin njerëzit në gjami për të falur ezanin edhe atje ka dalë i pari. A, është bërë një kampionat? Po. Edhe sa i kemi mësuar ky person të vijë, vetëm nga shteti një detaj nuk kemi. Ky personi që fitoi garën se shfriste më shumë persona në xhami, ai ja doli të... Ai i pari. Ai do të drejtoj. Ai do të drejtoj, vetëm me shpërndarjen e mesazhit atij. Atë e dimë ne. Po Pelari, paska qenë shumë e thjeshtë.
ai nuk është drejtues, është një funksionar, siç mund të jetë çdo funksionar tjetër në xhami, një mbrojtës, ku duon një ekonomist, një llogaritar. Turqia ka prej dy dekadash që eksporton imam lart, ta quajmë është një term i një funksionari të xhamisë, por nuk është drejtues, sepse aty kemi të bëjmë një korpus, pra aty është një kompleks godinash. Ajo pa dyshim që është xhami e gjithë shqiptarëve, ka ardhur pra konform një të taqym një lloj tre këndshi, pra këtu ishte bërë, ishin bërë kisha dhe objekte kultit të mëdha në Tiranë, mundot vetëm xhamia, për të kurorëzuar kështu tolerancën fetare. Kam dëgjuar që do jetë dhe një musej tolerancës fetare, diku aty pranë, por unë mendoj se kjo e pjesëshmja nuk mund përfaqësoj të tërë. Si do jetë ti për shembull? A thuaj ti mendimin tënd? Pa dyshim, siç e thash, unë do doja që ajo xhami të jetë shqiptarëve dhe është shqiptarëve dhe menaxhimin, ata kanë treguar një justifikim pra që nuk kanë kontakte me komunitetin musliman, por që në një moment ty do t'i kaloj komunitetin musliman, dhe kjo pra nuk diskutohet, dhe Islami Shqipëri, normalisht fatmirësisht që ne kemi një trashëgimi dhe një kultur islami nga dietarët dhe xhallarët e parë, dhe ky është një stam që nuk mund të monopolizohet nga asnjë nga 25 shtetet islame që ka sot bota islame apo lindja e mesme. Kështu që Islami është shqiptar, objekti i kultit s'ka dyshim që janë shqiptar, përderisa operojnë këtu. E falenderojmë Turqinë për çdo ndihmë që ka dhënë, edhe kaq. E kuptoj. Të mbetet kjo histori. Mirë, Pelari, të falenderoj. Edhe do kemi mundësi ndoshta në ditët në vijim të flasim edhe më gjatë lidhur me çështjen kur ti kemi pak a shumë gjërat edhe më të qarta. Çfarë rëndësie për ta mbyllur ka vizita e Erdogan, do takohet edhe me kryeministrin Edi Rama dhe me presidentin Bajram Begaj. Vërtet një takim i rëndësishëm to jetë, vetëm për xhamin jo, edhe për disa projektet ekonomike to të diskutohen me njëri tjetrin. Edhe pandaj unë mendoj në sektorin ushtarak to tjetë, me avion, me dron, me disa gjera, ose këto vendet. Po. Da, ato, këto provojnë në Shqipëri, bashkë me Turkinë. Okej, do prodhohen së bashku, do të jetë një bashkëpunim me syre. Pra ka dhe projekte të tjera, nuk po të vetëm për xhamin e Namazgjas, por edhe për bashkëpunimin, në prodhimin, po thoje, prodhimi? Provimi dronëve, avionet. Okej, bashkëpunimi që ka Shqipëria me Turqinë. Faleminderit shumë. Edhe unë ju falenderoj, suksese. Faleminderit. Mirë, kemi mbritur në fund, por më lejoni t'ju kujtoj edhe një herë tjetër, në 12 tetor është shfaqja e radhës së Portokallisë në orën 19:00, por mos harroni për të qenë pjesë, për ta ndjekur të gjithë shfaqjen edhe spektaklit më të madh të humorit. Mjafton të blini biletat në studiot e Top Media në Kashar, gjithashtu edhe në Arena Center, por edhe online mund të siguroni. Ndaj, mos humbisni kohë sepse sipas disa informacioneve dhe pak bileta kanë mbetur, ndaj mos humbisni mundësinë për të qenë pjesë për ta ndjekur nga pranë spektaklin e humorit. Bashkë kemi mbritur në fund, do të shihemi sërish nesër në orën 12:45. Miropafshim.